përshëndetje miq. Të bësh biznes si Djola Dosti. Sot është një takim shumë interesant. Djola është një nutricioniste, shumë e këndshme, është edhe mikesha ime shumë e mirë. Ajo është fantastike në mënyrën si që e ndërton biznesin, edhe unë jam shumë kurioz. Okej, okay, good. Okej, okay, të vëzëm. Djola po vjen? Mm-hmm. A të gjohë mirë, accept? Okay. Pa. Hey, Djola, përshëndetje. Përshëndetje. Por si je, gotë si je, sa bërë? Ja, ndoshta nuk e besoni mirë, por për një projekt që po bëj kohë të fundit, kam ardhur, domethënë isha në takim, mbarova takimet dhe me monopat shpejt e shpejt që të mbrija në kohë, domethënë. Kam vrarë një çik gjurin, se mora monopatin. Por që biznesi ka sakrifica. Je fantastik. Presoj ti e shpire dhe ti. Përdor monopatë, po, përdor monopat, sepse makina në Tiranë është një sfidë vërtet, edhe qoftë për parking, qoftë ai stresi që të krijon, edhe sa do të përpiqesh ta shndrosh stresin në eustres, ose në stres pozitiv në timon është shumë e vështirë të arrish të koncept. Eustres, pa. Eustres, po, është... Okej, okay, iku linja, iku vala... Miku mua, miku ty? No way. Atere, shiko, kush e ka apo ndihni Djolën? Hello. Djola? Djola, ti gjohë Djola? Iku Djola, a, okej, okay, në regu, një. Njërë, të shi, po iku Djola, Djola ka fajnë. Qaj, kërë malë më majhin, vla, vla, ka, jam vla jërë malë. Vetëm juve, Djona Muhameti. Njërë, ndërko që presim Djolën, Djola do vishë, okej, okay, nuk bënë. Jo, këtu jam, po, s'ke internet. A më të gjonë mirë? Po. Accept. Hello. Ciao, bo. Ja, ok, ja. Më patëm një këshu, më nërprerje. Publicitare. Nuk e publicitet. Po të ka ngrirë figura ty. Si ka mundësi? Ka ngrirë figura. A ke e mirë internet? Mirë? Tani? Unë të dëgjoj, por figura jote ka ngrirë. Fotot bukur ka ngrirë, s'është problem. Atere, okay. Djola duket mirë, por problemi më se ka mund. Hej, në ndimoni pak, në shuar një pak. Djola duket mirë, të me dhe Djola shokej, okay, unë s'kam i dhe. Unë shikoj, po, jam shumë okej, okay, ndoshta të ka ngrirë, ty e mirë, unë jam shumë okej. E pra e se e puna të tradës. Ne e shohim, okej, okay, në regu, sepse po në shkruajnë që në shohim, edhe ti mirë duket të ta gjitha. Okej, okay, falim dhe shumë. Qo se është këshu, Djola nuk është ngrirë, okej, okay, sa da po së ngrirë është rrugës. Si po e mirë. Të dy e një mirë, okej, okay, mirë, po vazhdojmë. Atere, ti e përdorun se iPad-i, e monopad-i, të është mirë, personalisht da doja shumë praktike, po është që ke vështirë se kjo puna e sigurisë me këto makinat, me këto rrugët, të është që këshu, por... Ti pa, unë e jam me atë kasketën në kokë, do me thënë, i kam të gjitha masat, një monopat ma vodhë dhe me thënë të drejtën dhe ma kam vjetur duke bërë një kontratë. Qaftu! Ma iku kontrata sa monopat, ju kupton se ishte hapa shkurt.
Po tash kur ndodhin këto gjithmonë si thotë edhe Ermali, trajnimet e tij që duhet të presim dhuratën, edhe ndërkohë që më shumë ishin të shqetësuar ata pronarët e, do të thënë individet e tjerë që unë lidha kontratën që po bëll çan ndodh, unë isha kështu do prisa ai dhuratë, thoshin kjo ka ikur e kupton. Sa dhuratë do prisi, sa iku monopati. Por që i ka puna këto gjëra. Kështu kemi filluar me humbje. E më mirë, shiko, e, pas të këmë në mbarë, po shiko, o dion, ti, unë e di që ti, të vazhëtë, ti e një kesha ime shumë e mirë, edhe unë e di shumë mirë që ti e nutricioniste, po shumë e mirë, po si lindi kjo pasioni, si lindi kjo, e di që e doktore shumë e mirë? Jam doktore shkencës që të bëjmë diferencën, sepse njerëzit shpeshherë konfuzohen edhe thonë si doktoresh, unë kam studuar shkencat e natyrës në fillim për biologji, pastaj kam bërë një master shkencor në biologji, pastaj kam studuar Akademinë e Nutricionit dhe tani jam PhD Nutrition and Food Science, do me thonë marë së shpeti titullin doktor shkence në Universitet Shtetëror në Shkup. Si ka lindur, ka qenë mirë një, si me thënë, një pasion i lindur, se unë historikisht në familjen time ne kemi qenë shumë të lidhur me natyrën, me bimët, me qajra, dhe le të themi që në mënyrë tradicionale ka qenë kjo brez pas brezi, por lidhjen më të veçante kam pasur me gjyshin tim, edhe me të shpeshherë koleksionoja bimë të ndryshme, me gjyshin të cili nuk jeton më, fatkesisht, dhe ajo, le të themi, ajo dëshira e zjarrtë lindi kur un humba gjyshin tim. Ai ishte njeriu që un doja më shumë në botë dhe e vuante nga astma bronkiale dhe un atë moment kam qenë duke lexuar Gabriel Garcia Marquez 110 vetmi. Edhe i thash vetes pse kam qenë duke lexuar një roman që duhet të mbaja mend gjithë ata emra, domethënë Gabrielos, Marcos, ku dëgjon se mbaj mend emrat e atyre personazheve. Dhe nuk lexoja një literaturë që të shëroja gjyshin tim. Do me thënë, humbja e ti ka qenë një lloj shkundje, le të themi, unë kam qenë në vitin e tretë në gjimnaz. Më pas, kur konkurova në fakultet, atëherë kishim mundësi që të konkuronim në disa fakultete, unë konkurova në 5, fitova në 3. Fitova ekonomikun, juridikun, edhe shkencat e natyrës, atëherë për biologji. Tipike studentes, do me thënë, ti aplikon për ekonomik, për biologi, sa lidhe fare. Po, nuk ka lidhe, po të që unë biologjin e bëra vetë dhe si me thëmë, jo shumë për t'i plotësuar dëshirën familjes time, sepse ata ishin, ti të bësh ekonomiste, të punosh në bank, po fitojnë lek njerëzi, kështu gjërash, ndërkohë që shifrat mua, unë shifrat i shikoja vetëm si lek, po që ti llogarisja nuk i kisha shumë qenë. Unë isha tek këto gjëra, tek të ndihesha unë e lirë, të bëja një punë e mirë 8-4 që të mendoja që në atë kohë për mua ishte vdekje, realisht vdekje. Dhe mbaj mend si tani dhe dua ta ndaj këtë eksperiencë, sepse i fitova këto të trija fakultetet dhe zgjedh biologjinë. Dhe babi im nuk më ka folur 2 javë me gojë. No way, really? Po. Më thoshte mua, ç'a do bësh ti një copë mësuese biologjie? Ndërkohë që unë nuk ja e dija domethënë brenda vetes që kishte diçka më, kishte shumë më shumë se sa aq. Thjesht më duhet ta zbuloj atë gjën që ishte dhe doli rrugës. Dhe jam shumë e lumtur që nuk e kam dëgjuar prindrit. E, me të drejtë, nga i erë edhe s'duhet në unë i gjë prindrit, që që vase, më mirë për sa jo të jetë vetja, edhe për këtë pjesën, për një të kanë gapit. Po, për këtë pjesën e kanë pasur, nuk po them e kanë pasur gabime, sepse ata nuk janë asnjëherë kundra nesh, janë duan më të mirën ton, nuk ka dihet kjo gjë. Nuk ka dyshim. No, por si mirë, shikoj. Gjithsesi është me këndvështrimin e vet, nuk po themi që ai e ka me të keq ose ai e ka me të mirë. Është me jo, po nuk e kupton dot, sepse ka një diferencë shumë të madhe. Unë për shembull sado përpiqem që të bëjmë një mikesh shumë e mirë me vajzën time, janë disa koncepte që unë nuk i kuptoj. Ajo është në fazën që do të veshë ca bluza të Gjermanisë me kështu, me ca rroba, domethënë që them o zoti i madh, mos rria fërmezë thon goca djolës vishit me këto rroba. E kupton po çu? Edhe se unë jam për vlezën po këtë, ëh? Moderne po, për vlezën. Po mirë, pastaj si lindi pasioni për nutricionin? Nga shkolla?
Nga shkolla pastaj fillova që të shikoja që kisha për shembull kushurinj ose kushurira që ju jepja ndonjë recete dhe dilin për shembull ato gazetat, edhe unë i merja, i prisja dhe i ngjisja, i ruaja, si të kuroj më kollën, si të shëroj më aknet. Edhe unë kisha një koleksion shumë të madh me ato. Dhe më pas unë nga 2009 u shkputa, shkova në Kosovë dhe atje isha e martuar në një familje mjekësh. Dhe shikoja me thënë të drejtën, Ermir, mjekët ka një punë, bën një punë të jashtëzakonshme, ajo nuk ka kokrën e dyshimit. Po shikoja disa gjëra që thosha, ok, sikur mjekët dinin pak më shumë për ushqimet, do t'i ndihmonin më shumë njerëz. Dhe fillova të studioj, domethënë një gjë që mua më ka shtruar tapetin e kuq, e them me shumë siguri, është libri dhe meqense e kam këtu po ndaj një literaturë që un jam duke përfunduar, të Tony Robbins, Life Force, se kam përfunduar akoma. Dhe gjithmonë po studioj. Pa pa po studioj. Është flet domethënë për profilet më të reja të shkencës së re të mjekësisë dhe të ushqimit në të njëjtën kohë, flet për fasting, flet për suplementet ushqimore që unë vazhdimisht kam filluar dhe po flas shumë kohët e fundit e tjera me radhë. Dhe pastaj çfarë bëra? Se kam bërë një gjë gjithmonë i them edhe vajzave të mia, dy të keni guxim të bëni çmendurira për gjërat që doni. Dhe në atë kohë Ermir, duke qenë se atë ishin gjithë mjek në familjen ku jetoja unë dhe ishte një klinik, ishte bosh, do me thënë ata i këshin marë, su kishte jetur shumë, ata punonin se cilin klinikat e veta private, dhe një klinik ishte bosh, e përbashkë të familjes rinte bosh. Dhe unë atë kohë punoja si mësuse biologjie në gjimnaz, imaginojnë, nuk e disa vjetë, do të 22, 23 vjetë, që më nëzirë të roja për jashtë, se më thoshtë pëse s'ke vesh uniforma, se më nga edhe i thash i zvjerit, thash dëgjom. Unë kam një propozim. Dua të lë punën, se me zi gjendesh puna, e kupton, dhe të merja atyre një rogë 500 euro, ishte alamet rogë, dhe si të lësh rogën, neve me zi, u mundua me ndi po këte, i thash, jo, unë të lej punën, thash, vetëm kam një kërkes, mi e pëqisat e klinikës. Ti e qmendur, ti nuk e mirë, e kupton këtë gjërat këshu, dhe unë nuk hoqa dorë. Nuk hoqa dorë dhe tek ajo klinika thrisja njerëzit bënim yoga. T'ju jepja këshilla. Thrisja shtatzana të aplikonim këtë tapping for stress, si të menaxhoni stresin dhe të menaxhoni dhimbjet e lindjes. Dhe kështu ka lindur nëpërmjet një klinike. Aty erdhen media dhe shpërtheu gjithçka. Wow. Pra, do të thënë pasioni për nutricionin, nutricionin është mënyra e ushqyerjes, ëh? Po, po. Është shkenca e të ushqyerit në mënyrë të zgjuar. Të zgjuar, lindi si pasojë e kurimit të smundjeve dhe e dëshirës për të jetuar gjatë. Shiko, kur e fillon këtë shkencë në moshë të vogël, sigurisht që nuk mendon dot për procesin e plakjes, për manifestimin e smundjeve. Dhe gjithmonë do shohësh ose do kesh të afërm që do ta ndihmosh të themi ose ndoshta gjyshrit moshat e treta ose ndoshta një familjar tjetër sepse unë në atë kohë nëse u bëra 10 vite fikse në nëntor bëj 10 vite që bëj këtë punë dhe para 10 vitesh nuk është që më shkonte mendja as tek vetja ime, fëmijët, jam bërë një mamë e re dhe nuk i mendoja pasojat e keq ushqyerjes të tjera me radhë. Por që është çështje pasioni, Ermir, dhe unë gjëja që mund të them është që nuk kam hequr dorë asnjëherë nga pasioni im. Do unë nuk kam bërë asnjë lloj pune që nuk ka pasur lidhje me ushqyerjen e shëndetshme. Kam qenë pedagoge në fakultet, qoftë puna në klinikë atje, në për televizion e media, bëra librin që ishte bestseller në vendin e 4 pas Ismail Kadares në 2018-ën, po. Kështu që çdo gjë, mësimet e djalës, ushqim për çdo smundje, po. Ashtu më kënë atje, apo? Po. Tani po bëjmë gati, kemi futu në furë të dytin, po presim në dalë. E pra, se tu jam në dini dhe unë, që do bëjmë të dytit. Qa fosë këtë shqipë, këtë i se kënë, djolla me nga dalë, mos
Rej shumë se i zhvjeri, nise, mirë, dakor. Fala i zhvjeri. Fala. Po, fala. Shiko, në lidhje me këtë pjesë në mënyrës të shqyri, doj qikë vëmletore, të hash gjera pashije, të hash gjera të këshu të zjera, mos hash të skujera, doj qikë më te për vëmlet, se sa një uri, si me ndonë ty? Do ndërgjësi merë mirë, do ndërgjësi. Po ndërgjësi, pa e dim që ato patatet të skujshme së dhe të hajnë. Shiko, Organet e të shijuarit janë organet të cilat kanë përshtatshmëri shumë të lartë, më thënë përshtaten shumë shpejt me shijet të cilat neve japim. Për ta vërtetuar këtë më lejo të tregoj një rast personal. Për shembull, kur unë shkova të jetoja në Kosovë, ata konsumonin disa supa të gatshme që fatkeqësisht i vazhdojnë ende konsumojnë dhe unë jam kundër atyre. Disa supa të gatshme që ka një nivel aq të lartë të kripës sa mendja nuk ta merr. Edhe nga Tirana kur i provova për herë të parë thosha o zoti ma ato janë helm si mund t'i hajnë këto, edhe më bënte shumë përshtypje e shqisa e të shijuarit. Do të thonë ishte shumë e kripur. Me kalimin e kohës kur un fillova se po më pëlqenin ato mua, se bëjmë për vete, dhe fillova t'i konsumoja vazhdimisht, mua nuk më dukeshin që kishin aq shumë krip. E kupton, pra, do të thotë që shqisa ime të shijuarit u mësua me atë ushqim. Pra edhe në rastin konkret, në një farë forme kur ti je ndërgjegjësuar dhe i di, domethënë që unë e di personalisht që çdo molekul sheqeri që unë mund të marr, ajo mund të shërbej sheqer të rafinuar plus gjithmonë. Jo sheqeri frutave, mjalti e këto. Por në qoftë se unë marr një molekul nga sheqeri, ajo do ndikojë në proliferimin ose në shumimin e qelizave kancerogjene që ne i prodhojmë çdo ditë. Çdo ditë ne prodhojmë qeliza kancerogjene. Dhe unë them, okay, ushqimi, piruni im ka dy funksione. O do më zhvilloj smundjen, ose do më ndihmoj që të parandaloj një smundje. Kështu që unë e zgjedh. Por kjo nuk do të thotë, sepse edhe unë ha ëmbëlsira, nuk jam nga ato që shkoj se jam të bëhem të fiksuar, jo, se ushqimi edhe duhet shijuar, absolutisht. Por bëj një gjë tjetër që nëse ke një fest ose nëse unë sot zgjedh që të haj një gjysmë çokoladë, mund të tekë ndonjëherë mua në kokë që të konsumoj. Ama, gjithçka është balans, sepse të nesër men djalën e kem me fasting 24 orë me ujë. Pra, gjithçka është balans, aq më tepër që sot se nuk e di se sa kohë kemi që ti të vendosim këto pjesët e nutricionit në bisedë, megjithatë sepse është një temë jashtëzakonisht shumë e gjerë. Pra, është gjerë, unë jam shumë pro që të futet edhe si lëndë në shkollë, po ajo ishte e bukur, ajo. E kemi futur e mirë se ndoshta nuk e di të lajmin ti. Jo. Po djala ka futur për herë të parë në Kosovë dhe Kosova është përpara me këtë gjë, përpara Shqipërisë. Dhe më lejo të them, ja, do ta tregoj unë. Neve kemi bërë një bashkëpunim me librarin Dukagjini në Kosovë dhe ka qenë një projekt me Ministrinë e Arsimit dhe unë jam bashkautore bashkë me dy profesorë të tjerë shumë të nderuar nga Kosova dhe kemi vendosur për herë të parë në kurrikulën e arsimit të Kosovës konceptin e nutricionit dhe në klasën e 5 shkolla fillore, lënda, edukat fizike, sport dhe shëndet, për herë të parë, Kosova është shumë përpara me këtë pjesë dhe jam shumë e lumtur që kam arritur këtë gjë. Ka vendosur konceptin e nutricionit. Shkencës së nutricionit mësojnë fëmijët e klasës së 5. Wow, bravo. Yes. Jam e lumtur, Kosova e bëri përpara Shqipërisë. Shpresoj që Shqipëria të marrë shembull nga Kosova te kjo pjesë. Po pra, të lëbojmë çik me një fjalë që kemi, po unë e di këtë gjë që ti po bëje një libër, po bëje një projekt ishte me Ministrinë e Arsimit, po nuk e di që ishte përfunduar me sukses edhe pas ka filluar. Po, ka dalë, e kam publikuar dhe aty dhe te mësimet e djalës dhe tek po çuditit ka ikur se tyra mirë nuk shpëton gjë domethënë nuk e di. E, mirë, ne je vetë dorë kështu që. Po, Shqipëria se po thon këtu e ka bioteknologji thot në UBT, po e ka e dashur, po un po flas për klasën e 5 shkollë fillore, ndërgjegjësimi fillon, domethënë po flasim nëse duan ata të mësojnë nutricion, po flasim për ndërgjegjësim. Në klasën e 5 shkollë fillore, ku mirë në faqe janë të përshkruajtura çfarë të marrin fëmijët me vete, si të edukojnë frigoriferin, e të tjera me radhë. Fantastike.
Ajo puna e Pirunit më pëlqeu shumë. Si ishte ajo e Pirunit? Pra, Pirunit? Ti merr Pirunin edhe do ta ose ta bësh energji ose ta them ndryshe, ta them ndryshe, mos i hapni varrin vetes me lugë dhe me pirun. E pra, e, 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 se e ka dhe Tony Robbins, që ashtu se hapë një varë vetës me, me, me duke me... Dhe njerëzit e hapë dhe në tëmë. Mirë, mirë, oke, okay, shiko, janë këto temat e nutricionin, janë shumë të njëra edhe nga që na vini qikën si kletë, se nuk... Po, pash, pash këtu, pash një... Nuk e respektu të shumë okay. Shimin edhe të shimë dhe të me arpë një qikën vetër, po shumë e sensibilizimi mirë, mirë, shumë mirë. Po. Edhe fakti që e kënë edhe në, në po. Gjast 5, shumë mirë, se aty merit ajo shilinga e pare dhe shumë mirë. Qa I gjithë qëllimi ka mm-hmm. qënë që... I gjithë qëllimi ka qënë që... E, edukimi të filloj nga fëmijët tek prindrit, pra ndryshe. e kundërta, se pash koment për këto prindrit. për këto supat e gatshme që përmenda, atëherë fillimisht njerëzit duhet kuptojnë që unë nuk jam këtu për të thënë çfarë është e mirë dhe çfarë është e keq edhe për t'i vënë vulën. Unë jam këtu për t'ju treguar që di dy informacione më shumë, por mos mbesoni fare. Kontrolloni të gjithë paketimet e ushqimeve dhe shikoni se çfarë përmbajtje kanë dhe atëre binduni për ato që konsumoni, sepse unë nuk jam se s'ka reklam keq, ë. Jo, reklam. Informacion, reklama është informacion. Informacion, po, por jam për të thënë që të bëhemi klientë të zgjuar, sepse gjitha kjo është e mirë. Ne nuk mund të servojmë, mund të bëhemi si dele, që të hamë çdo gjë që servohet, po duhet të ndërgjegjësohemi për ato të cilat ne konsumojmë. Dhe zgjidhni vetë pastaj kush do, ore hani supat gatshme sa doni, se nuk më intereson fare nëse hani, është çështja juaj. Unë kam për detyrë të fjalën time si profesioniste dhe mendimin tim si nutricioniste. Okay, super, super, super. Mirë, Gjon, në lidhje me këtë pjesën e studimit, sa studion ti? Vazhdon akoma studion? Se unë e di që ti mandur. Si e çmendur. Po, si e çmendur. E ke kështu pjesë të jetës, domethënë, është rutina jote e ditës si funksionon? Nëse nuk lexoj një ditë, më duket sikur s'kam gran asnjë gjë, më duket sikur jam shumë e varfër në mendime, më duket sinqerisht më duket vetja shumë budallaqe. Çdo ditë që kalon, nëse un nuk lexoj, ndihem shumë e prapambetur në fushën time. Domethënë nuk ja toleroj dot vetes që un të paktën 10 faqe në ditë duhet lexoj patjetër. Mund të ndaj mirë një eksperiencë sepse jam e bindur që shumë zonjave po edhe zotrinjve këtu ndoshta mund t'ju ndihmoj. Secili nga ne ka strese të shumta, nuk ka diskutim. Edhe llojet e ndryshme të streseve që ne përjetojmë duhet të dimë se si ti menaxhojmë. Duke qenë se na para disa vitesh nuk dija se si ti menaxhoja, jam nisur nga një film i cili ishte le të themi gjysëm ngjarje vërtet dhe ishte një vajzë e cila mendonte që lexonte të gjithë mendimet e njerëzve që i rrethonin. Dhe kjo i krijonte zhurma dhe e marrin në mbyllje në një spital psikiatrik. Dhe kjo në një moment që ti bie shkurt, duke i sjell ushqimin ato infermierit dhe i bie gazeta. Dhe ajo gjithkohon e kishte mendje duke lexuar mendjen e të tjerëve. Dhe merr gazetën dhe nga momenti që ajo hap gazetën dhe lexon shkronjat, gjithë fokusi shkon në tekst. Dhe ndalet leximi i mendjeve të tjera. Pra fokusi. Dhe unë ta që fillova ta praktikoja këtë gjën, që sa herë ku dëgjon, zihesha me mamin tim, po them kota që. Edhe thosha Djola, merra tekstin, edhe rrëdhë thosha fokus. Ermir të vetëm nuk ishte ilaç më të mirë për mua. Dhe kjo ishte përpara se unë të mësoja pastaj meditimin edhe me mjeshtrin ton, me Shekin. Por kjo ka qenë një ndër gjërat që mua më kanë ndihmuar aq shumë të menaxhoj stresin sa mendja nuk ta merr. Dhe pastaj fillova kam kështu një dashuri patologjike me librat, edhe un kam dhe një problem tjetër që dashuroj me autorët pastaj. Ëh, po, do të them tek pjesa e leximit duhet të kesh kujdes çfarë autori lexon, mos lexon libër që të pëlqen titulli, por lexon libër që të pëlqen autorit. Unë ju referohem atyre që dua unë, nuk lexoj pjesa e tekstit. Pjesa e librit është një kështu specie në zhdukje sepse sa vjen edhe po bie kjo interesi për leximin.
Psikologët, unë e praktikoj shumë leximin edhe si një lloj metode, unë jam si puna jote, nuk lidhet një ditë pa lexuar. Dhe po unë lexoj libra biznesi, ti lexon libra. Po, po. E ke atë bibliotekën plot, se kam qenë aty te zyra jote. Yes, yes, yes. Dhe gjithë çështja është edhe psikologët e thonë edhe unë jam plotësisht dakord me ta, është që kur ti lexon libër, është një mënyrë se si ti rri me veten, edhe se si ti fokusohesh ose kthjellohesh, reflekton. Se jemi gjatë gjithë kohës në takime me njerëz, me mënyrë, dhe është një moment që nuk i kushtojmë vëmendje vetes, edhe kjo puna e leximit është shumë e rëndë, jam këtu me hard copy, domethënë që ta analizosh e ta shkruash, jo. Se ta thonë që do jeni libri, nuk do jetë me libri. Po. Mirë, po mendoj prapë që prekja fizike me librin, aroma e librit është mirë, mua më jep një ndjesi tjetër. Unë për shumë ku shkoj se herë që udhtoj edhe kam udhime të gjata, si për shumë kur ikin në Prishtinë, unë vendos audio. Edhe dëgjoj audio të ndryshme edhe në një farë forme, më duke si kur mbaroj, realisti e mbaron një liber me 3 orë, dhe i ta në Brishë Kosovë 3 orë e gjysëm, dhe në ke mbaroj një liber. Ti studioj e shumë Proctor, edhe kur vishë aji e përjetova. A i ka ishën mentori. E përjetova sepse Bob Proctor ka vdekur ditën kur unë kam pasur një të afrëm që është operuar, dhe realisht e përjetova kesi ishte në të dy anët, por që mua më duke si kur aji nuk ka vdekur, në sensin që është aq i gjallë, më kam mësuar shumë, sepse unë kam komunikuar edhe personalisht me të, dhe më duket që është tende i gjallë dhe leksionet e tij dhe atë zërin e tij e kam këtu. Por që Bobi është fantastik, po. Bobi Brian. E odior, po lidhe me pjesën, shiko, është ori në Vlor që bëri një pyetje interesante, po mbase mund të të pëlqej ose mund ta ndash ose jo, nuk. Po, mësuaj, të respektojmë të gjithë. Po më pëlqeu kjo pyetje. Fëmijët e tu, a han patetina? Pa. Çokoladë. Pa. Unë e falenderoj Orin që bëri këtë pyetje, po. E falenderoj Orin që bëri këtë pyetje, sepse unë dua që të heqim një cikë të bindjen, që ne nutricionistët jemi, do me thënë, strikte dhe mburemi që fëmija im nuk han, jo, vajzat e mija e han edhe patetinën. Por, në frigoriferin tim, nuk gjendet asnjë ushqim i pashëndetshëm. Dhe në rastin kur neve jemi jashtë, prindrit nuk kanë vetëm, më fal, fëmijët, vajzat e mia nuk kanë vetëm djalën, kanë një baba, kanë gjyshërit, kanë hallat, kanë xhaxhain që le të themi mundet edhe në një farë forme t'ju japin gjëra të pashëndetshme. Kështu që unë vetë nuk mundem që t'ju qëndroj në kokë 100% dhe nëse dikush ju thotë, nuk e di, mbase edhe ka nutricionist që rrin kështu strikt me fëmijët, por unë si nën e them që luftën më të madhe patjetër që e kam me vajzat e mia, por di të them një gjë me shumë siguri, që vajzat kur ulemi për shembull për të ngrënë ushqim në një restoran, do zgjidhin diçka të shëndetshme të paktën kur janë me djalën. Okay? Se ne, të thash, do është ka njerëz që jetojnë me vjerrit për shembull, dhe i fshehin çokoladën aty brava divanit që të japin. Por frigoriferi im është i edukuar dhe kjo është detyra ime që mund të krijoj një paradigmë të shëndetshme që me kalimin e kohës fëmia im të kuptojë nesër pas nesër që kush e bëri diferencën në shëndetin e jetës vet. Ashtu si unë sot jam mirënjohëse mami tim. Ne kemi pasur një dyqan, më kujtohet, edhe unë çohesha në 6 mëngjesit se kanë qenë disa biskota me letër të kuqe, me krem të zi, mbajmë me krem çokoladë dhe shkoja hapja, do me thënë, dyqanin e pare që unë të hajnë në qokolatë, kështë urazi mamit, një biskot, më falë, kështë urazi mamit. Sepse mami im ka qënë në, do me thënë, kështë pozitivisht e smur, shëndetshëm, e kupton për të gjërat, unë si janë fare krasin ato, nuk janë fare, mami im sot mund të bëjë dhe një bërek me spiruline, kupton se haqë, e që mëndur, por që sot unë jam mirënjose mami dhe them, okej, ndo është ta një person tjetër daja që mund të më ketë lastuar, po thema, në qofë se më katën qokolat, nuk e mbaj mund mira të qokolatën, do mbaj mund të regjimin e shëndeshëm që më kam suar mami, se ajo është edukatë për mua. Shë që ori falimderi për pytjen, se e thash më në fund. E se, pra, e se. Ja, mi që e lafi edhe mami, mërë. Mamo, për shëndeshi, mami ti, apo jo, së shë mami. Po, sa i thashë do vi djoda,
Po, se ajo më përshëndes çdo mëngjes. Po, çdo mëngjes mesazhet e saj janë. O Dion, po ti ke një ilaç mrekulli bërës, pra ke një krem, që ai edhe hahet. Si është kjo puna e kësaj? Unë e di, po duaj që ta thuash ti. Atëherë, duke studuar, duke qenë te biologe, sepse unë jam dhe biologe, jam edhe laborante mjekësore, kam studuar dhe mjekësi profilin e laboratorit, edhe normalisht nutricionin. Edhe duke ditur efektet e kimikateve, duke ditur që për pak sekonda nëse ti vendos një kimikat në sipërfaqe të lëkurës, ajo përthitet shkon shumë shpejt në sistem qarkullimit të gjakut, edhe isha gjithmonë në kërkim të një formule, të një diçkaje që unë do vendosja fillimisht për veten time, për ushqyerjen e lëkurës. Dhe kemi bërë disa eksperimente me një mikeshën time, dhe ajo është biologe, është nga Prishtina, me të bashkëpunoj, është një zonjë fantastike. Dhe çfarë bëm, Ermir? Bashkë me të, neve, unë sigurisht edhe me këtë pjesën e formulës dhe me promovimin, ajo kishte një punishte të vogël, ku filluam që të eksperimentonim me disa lloje formular, që të shikonim që a funksiononin. Dhe mbi të gjitha formula, gjë kryesore është që formula duhet të ishte me bim shqiptare, me bim medicinale shqiptare. Dhe bëm të mundur bashkë me këtë zonjën që në 50 familje shqiptare në Kosovë u certifikuan tokat e tyre dhe ne merrnim bimët e certifikuara organike bashkë me këtë zonjën dhe përpunonin formulën tonë. Dhe kjo formulë nuk ka absolutisht asnjë lloj kimikati, ka vetëm domethën bim dhe produkte të bletës. Dhe më e bukur fare është që kjo është testuar, ne e kemi testuar domethën për afro 3 vite dhe ajo nuk arrin që të prishet, sepse është realisht një formulë shumë e veçantë. Por që normalisht kur i thua dikujt që është pa kimikate dhe nuk prishet, thot ja fut kot, por vërtet ajo nuk prishet formula. Mirë, po çfarë përfitimi kemi, çfarë ka përfitimi ka nga ky kremi, nga përdorimi i këtij kremi? Atëherë, ne mirë fillimisht kur e përdorëm, i vendosëm le të themi një përdorim thjesht hidratues për fytyrën dhe mirëmbajtës për fytyrën, se jep një shkëlqim shumë mirë dhe e ushqen të lëkurën. Por me kalimin e kohës, duke qenë se nëna din të bëjnë shpeshherë edhe eksperimente me këto gjërat bio, dhe kishim shumë nëna që na thoshin, kisha gocën me dermatit për shkak të fytyrës ose në pjesën e të ndenjurave të bebit, nga pampers, nga pelenat, dhe e leva me kremin tënd dhe të nesërmen iku, domethënë. Kështu që neve filluam që të shikonim edhe efektet të tjera, edhe efektet të reja. Kam pasur për shembull individ që për mua ka qenë shumë, nuk po them e çuditshme, por nuk ka qenë e testuar fare për atë gjë. Ka pasur njerëz që vuanin nga hemoroidet e jashtme dhe bënin një lëre me krem dhe kishin një qetësim, jo që ja hiqte, se do ishte budallik nëse u ta thosha këtë, por kishin një qetësim të jashtëzakonshëm nga kruarjet dhe nga dhëmbjet e hemoroideve të jashtme. Kështu që herë gjithmonë domethënë po zbulojmë gjëra të reja, ata të cilët kanë pasur fytyra akneike, por sigurisht e theksoj këtë Ermir. Kremi nuk është për të gjithë njerëz, nuk ndikon tek të gjithë njerëzit njësoj, sepse ne jemi të ndryshëm, reagojmë në forma të ndryshme dhe nuk e ka të njëjtin efekt, por e mira është që efekt anësor nuk ka. Nuk ka asnjë lloj kimikati dhe prandaj edhe me ermalin atëre thoshim edhe bënim shaka me njëri tjetrin që mund të luajmë bukën dhe mund ta hajmë, domethënë se realisht ka fëmijë të cilët e kanë marrë, domethënë i kanë prekur duart, i kanë futur duart në gojë, kanë ngrënë dhe nuk kanë pasur asnjë lloj problemi, por kremi sigurisht nuk është për të ngrënë, është thjesht le të themi një vulë sigurie për t'ju treguar atyre që e marrin që realisht është një krem natural që nuk bën dëm. Por më e bukur fare që mua e mirë më lumturon nga kjo gjë është fakti që ato 50 familje shqiptare kur ne jemi futur në fillim në bashkëpunim bashkë me këtë mikeshën time nga Prishtina, edhe i kemi parë shtëpitë e tyre në fillim dhe realisht ishin, nuk i kishin kushtet shumë të mira. Dhe sot ne shohim që ato gra kanë bërë biznes, e kanë zhdruar biznes atë tokën e tyre, atë parcelën e tyre përpara, kanë zhdruar në mbjellin bim të certifikuar, ne i marrim ato shesin më shumë dhe sa më shumë krema që shesim neve, aq më shumë fitojnë edhe 50 familje. Kështu që ndihmon ekonominë. Të them të drejtën, kjo është gjëja që mua më lumturon më shumë, sepse vlerat e kremit, kur flas për vlerat e kremit, unë do flas për vlerat e natyrës, po vlerat e natyrës, domethënë i ka vendosur natyra, i ka vendosur Zoti, kështu që nuk ka kundërshtim për to. Unë nuk kam asnjë lloj dyshimi për bebin tim, sa un bebe quaj. Por
Por, më e mira është që ndihmohen mbi gjitha 50 familje shqiptare dhe tek e fundi pse mos blesh një produkt duke ndihmuar shqiptarët e tu. Edhe ajo që më intereson më ndihmon ekonominë, po. Po ti ke dhe një shprehje që nëse nuk e ha dot, nuk e vë dot mi lëkurë, si është ajo? Po. Motoja jon. Atë që nuk mund ta konsumosh, mos e vendos në lëkurë. Kjo ka qenë motoja jon. Po. Tu është nisur gjithçka. Kështu që kjo ka qenë ideja e The Botanical. Mirë, kjo ishte pjesa e parë e djolës që ka të bëjë me nutricionin, me pasionin, me mrekullinë e ilaçit, por unë më tepër jam interesuar ti e di që më pëlqen biznesi edhe jam më tepër interesuar tek pjesa business. Jo më kot i kam vënë edhe emrin të bësh biznesin Djola Dostit. Edhe unë të shoqë gjithkohës, unë kam shumë shoqje edhe normalisht di gjërat se si funksionon, por dua që ti tregoj në publik, është që ti e gjatë gjithë ditën ose në televizion, ose në intervista, ose në ushtime, ose party, gjitha ne, po, a punon ti? Punon në biznes? Bën biznes? Atëherë, unë kam gjetur punën që dua dhe s'punoj më asnjë ditë. Po mirë, po në pikfamin e gjyre, stafit, organizimit, si e më në biznesin ti? Atëherë, biznesi im shtrihet në dy shtetet të ndryshme. Ermir, për pare si dalë të ka pjesa, sepse shkruajnë të vazhdimisht pyetje, jo, kremi, jo, përgjigje në fund, apo? Ja dhe Eva, e përshëndisim e dhe Eva bukuroshën tjetër. Po, mund t'i përgjigjemi direkt të tani. Okej, thjesht, ata që interesojnë për kremin, mjafton klikojnë tek mësimet e djolës dhe është asistenti aty që do ju ndihmoj. Mësimet e djolës në Facebook ose në Instagram, kremi online kudo. Atëherë, do të pasim tek shtëpia kremi? Unë të sjell aty ku je duke ngrënë fasulen ti, unë vita sjell krem. Është fantastike. Në Tiranë edhe do të thënë në gjithë Shqipërinë, a? Në Tiranë gjendet tek Aladini Shop, ata bëjnë edhe transport online, por mund ta gjejnë edhe tek dyqani fizik që ata kanë përballë në zonën e bllokut, po, në zonën. Më fal për orientimin sepse jam shumë out me orientimin. Po, është në blok, është në një fshum mirë atë se shej dyqan Spiro. Po. Edhe po kam qenë aty dhe është dyqan shumë i bukur, edhe aty është në qendër të bllokut, në zemër të bllokut. Aty e kanë dhe librin, aty mund të gjendin. Ermaj, mentori jam. Bobo, mentori. Filloj stresi tashi. Të përmëndëm. Edhe në shtetet e tjera ku do në bo dërgoj, mi afton të mësimet e djolës u shkruani dhe është asistenta që do ju kthej përgjigje. Atëherë, ka qenë shumë e vështirë që unë të kryoj një sistem dhe fillimisht kam dashur që këtë sistem të kryoj në Kosovë, për faktin sepse unë u shkputa nga Kosova, pra u shkputa fizikisht tem me jetesën time, por në anën tjetër unë jam shumë e lidhur me Kosovën dhe i dua shumë shqiptarë të Kosovës. Dhe për pjesën e biznesit, atje fillova të kryoja një sistem që realisht me ndashur plot 2 vite që unë ta bëj, le të themi, më të qëndrueshëm. Është shumë e vështirë të zgjedhësh njerëzit e duhur me cilët ti bashkëpunon, edhe mbi të gjitha ti kontrollosh ata njerëz dhe të kryosh një sistem ku ti kontrollon gjërat të cilat ty të qarkullojnë ose nuk qarkullojnë, ose pak najsi që mund të kenë klientët është shumë e vështirë. Kështu që në rastin tim, më zgjatën fiks 2 vite vetëm në gjetjen e njerëzve të duhur. Por flas për Kosovën, gjithmonë, sepse mua nuk mund të qëndroja më fizikisht atje, më lidhen projektet dhe planet me Tiranën, kështu që duhet ta krijoja atë gjë. Dhe e krijova. E krijova me shumë Ma ke staf atje, ke të organizuar punën atje? Po, është financierja atje, financierja ekonomistja, po, pjesa e dëlibrit që merë me shpërndarja. Po, da ti merës vetëm me pjesën e përmjësimit produktit, edhe me pjesën e medjes edhe të PR-it, dhe pastaj pjesën tjetër. Pjesën tjetër e bën stafit, dhe realisht jam e knaqër. Edhe
që ta dini juve që mos ta dëgjoj Ermiri. Un kam pasur një bashkëpunim dhe me Ermirin që kam qenë shumë e kënaqur, shumë. Domethënë sa jam shumë proud për atë dhe kam mësuar shumë. Dhe një ndër gjërat, domethënë, vetë jam realisht falënderues Ermir që sepse kam mësuar shumë gjatë kohës, se Ermiri është edhe mentor në të njëjtën kohë, edhe Toma. Të kryem punën, domethënë. Kështu që faleminderit, sepse ka qenë vërtet një shkollë për mua. Dhe gjitha këto, domethënë, kanë qenë paketë, domethënë, që unë sot jam e lirë, le të themi. Dhe merrem vetëm me përmirësimin e cilësisë, me marketingun, me studimet shkencore më të reja, sepse në qoftë se unë nuk jam e updateuar ose gjithmonë nëse nuk kam informacione për gjërat të cilat unë dua që ti sjell risi, atëherë nuk funksionon, ti duhet të jesh updateuar gjithkohën. Pra, do me thënë, funksionon dhe kjo biznesi cili është po temi ndër shtetrare dhe ti ndërton sistemin edhe pasaj sistemi kundesis dhe ti nuk e nevojë që ti jesh fizikisht në zyrë apo të kontrollosh, apo të merresh me mbledhje apo me gjëra. Funksionon dhe kjo? Po, pa tjetër. Nuk do të thotë që ti mund të dua nesër pas nesër të bëj një biznes, po them kod në Dubai ose në Vjen, edhe jo detyrimisht duhet të jenë fizikisht aty, por ti duhet të jesh derisa ta ndërtosh atë gjën. Derisa të gjesh njerëzit e duhur, sepse të gjesh njerëzit e duhur, Ermir, ti e di më mirë se unë këtë gjë, që është mërësisht e vështirë dhe është thelbi gjithçka. Ti mund të kesh një produkt shumë të mirë, shumë funksional, shumë bukur, por në anën tjetër, nëse ti nuk e ke njerëzit e duhur për ta marketuar, për ta shitur, për të bërë shërbimin me klientin, atëherë ajo gjëja do të ngelet. Dhe një gjë tjetër që vëre këta që janë të rinë në pjesën e biznesit, që duan gjithmonë ti bëjnë gjërat vetë, ti marrin gjërat vetë, po jo të marrun kaj se e bëjun, jo më jo, duhet ta ndash atë gjën. Lër Ermirin që është ekspert në fushën e biznesit, është ekspert në shërbimin e klientit, është ekspert në marketing, dhe lër se cilin njëri që të bëj punën e vetë. Kurse ti bëj atë që di të bësh më mirë. Më lejo të ndaj një gjë para dy javësh me një ndër bashkëpunimet të cilat un kam, edhe në bisedet si për më thonë, Djola, vihet të re, thot, nëse ti lë asistenten tënde që të bëj postimet. Sepse, e vën re pjesën e energjisime, pra kur unë dua që të bëj një postim, unë flasë për Tony Robbins, për shumbull, edhe dua të nxjerë një gjën nga Tony Robbins, dhe është gjuha ime, është energjia ime aty brënda. Pra, kjo pjesa e nutricionit, dhe po flasë vetëm për fushën time, se nuk mund t'jetë në gjitha llojet e biznesit gjë e tillë. Por ndihet ajo gjëja kur nuk jam unë dhe unë çfarë bëj? Unë e di që jam shumë e mirë te kjo pjesa e dhënjes së mesazhit me energjinë e djolës, me energjinë time. Dhe unë kujdesem që këtë gjën e kam unë përsipër. Por pastaj shërbimin e klientit, shpërndarjen, prodhimin, gjërat e tjera i ka të gjitha pjesa e stafit. Domethënë kam një staf i cili merret edhe kujdeset për gjithçka tjetër. Fantastike. Kjo është pjesa më kryesore, sepse suksesi, ai suksesi ose ai biznesi që ti ke, nuk vjen kështu vetëm është një person djola që i bën all in one. Absolutisht, absolutisht. Edhe pse fuqia jote varet nga fuqia e stafit që ti ke ndërtuar, sistemi që ke. Padyshim. Ama më lejo të them dhe një gjë, Ermir, ti e di shumë mirë se ne kemi shumë vite që jemi bashk, por gjërat nuk ndodhin, duhet të mbjellësh farën. Dhe unë kam 10 vite që e mbjell farën. Pra nëse mendoni që erdhi Djola se pash një koment aty Kosova sa emër, jo më zemra, jo, më dha ky truri këtu. Se për herë të parë kur flisja unë për nutricionin, po kur kam folur unë për nutricionin para 10 vitesh në Kosovë më ngatronin me mjeksim popullore. Domethënë ishte një realisht ishte një frym paksa, po nuk ishte realisht risi dhe unë për këtë jam shumë e lumtur që mbi të gjitha shqiptarët e Kosovës janë realisht shumë ndje hapur dhe le të themi e kanë mirëpritur këtë gjë, për këtë jam shumë mirënjohëse dhe unë i du shumë dhe i kam shumë gjanë. Po, edhe unë i du shumë, për një pjesë kohë, kër neve kishim atë bashkëpunimin, bashkë, vishin e shumë mesaje të inboxi jo, sa katër vajza, neve kishim katër operatore, e mbaj dy para dite, dy mas dite, zgjasnin dot punën më shumë se sa dy javë. Dy javë dishin të rinjë që ikëm, nuk e përballojmë dot. Por e sa le do, vetëm bëj, jo, nuk e bëj dot. Dhe ndro vaj shumë vet as staf, vaj shumë mirë dhe ka pas shumë pikë. Po. Po, është vërtet.
You're super. Mirë, si është më mirë të bësh biznes, Djol? Është më mirë në Shqipëri apo më mirë në Kosovë? Trek më, se unë e shumë pipanin e biznesit edhe këta lojnë gjyra është duhet të jam. Kush është trek më i fuqishëm, kush ka më shumë potencial, Kosova apo Shqipëria? Shiko. Dje mora vesh, nuk e di është në vërtet apo, po dje mora vesh që Kosova i pas ka rrogat më të larta se ne. Ua, pse se dihet i këtë? Jo, nuk e dihet, dihet tek mesa pedagogëve, por jo në total, do të thënë industri. Unë që përpara kur kam punuar unë në gjimnaz, domethënë, më shkonte rroga 400-500 euro që atëherë, ndërkohë që rrogat e mësuesve këtu varionin nga 250.000 lekë. Kështu që Kosova në ato pjesë është shumë më përpara dhe faktikisht për këtë gjë ju jap realisht dorën, sepse janë shumë ndjehapur dhe pranojnë risin shumë herë më mirë dhe më shpejt. Për shembull, nga viti që përpara 10 vitesh kur ne nutricionistët e parë filluam që të flisnin për pjesën e nutricionit, dolën u hapën dyqanet bio si korpudhat pas shiut. Është çështje tjetër pastaj a profesionist apo nuk, jo profesionist, nuk ka rëndësi, por çështja është që u përthith materiali edhe informacioni i ri shumë shpejt dhe ata dinë ta shndrojnë në biznes më një herë këtë gjë dhe janë fantastik në këtë pjesë. Domethënë, kam vënë rreth e librat e biznesit, domethënë gjithë këto shtit botuese kosovare të shqiptarëve të Kosovës kanë librat e biznesit të përkthyera edhe të ata i kanë bërë ata i kanë bërë të parët, ata i kanë bërë të parët, po. Rrymën psikologjinë e biznesit ata janë nish. E vërtet. Po pikërisht për këtë arsye unë nuk më bën shpirti të heq dorë nga Kosova. Edhe realisht për pjesën e biznesit, për këtë formë të biznesit të paktën që kam unë, edhe pse unë punoj online, le të themi, me pjesën e konsultave nutricionale, por Kosova është gjithmonë më open mind. Kurse këtu vëre një gjë tjetër. Në Kosovë për shembull ata nuk duam t'ju demoralizojmë juve të Tiranës. Jo produkte gjermane këtu në Tiranë. Jo, fare. Por që tani unë e them nga eksperjenca, se jo detyrimisht mund të jetë ashtu sistemi unë, po unë kam kaluar pothuajse gjysmën e jetës, jam gjysmë shqiptare e Kosovës, si më thënë, 14 vite. Kështu që dita bëj diferencën mbase më mirë. Por nëse ti jep në qovë se këtu në Shqipëri mund të gjesh edhe nutricionist, të cilët janë të vetë shpalur, dhe din të bëj një marketing kaq të mirë dhe kaq të fort me personajet VIP, dhe bëhen thua i ti, o zoti ma, thune shkreta jam me doktor shkence dhe nuk kam aq shumë kë, se sot janë bërë me kë, Ermir, sot janë bërë me kë në parë. Êshtë nukër, po, sa ndjek sa ke, sa të flasin, sa... Exact, kurse në Kosovë, ndoshta, nuk e di cila është arsyeja, po në base dhe fakti që kam pasur kontakte më të afërta me Zvicrën, kanë marrë një kulturë të Zvicrës, kontakte më të afërta me Gjermaninë, për shumë që janë më strikte dhe kanë goxha kontrol, dhe ata janë më... Në atë pjesën janë skeptike dhe pyesin edhe interesohet, a është kjo vërtet domethënë nutricioniste që vërtet është e shkolluar, pra ata pseudo nutricionistët nuk kalojnë aq kollaj në filtrin e Kosovës, por shumë kurse në Shqipëri mjafton të gjesh një personazh VIP, i bën tag aty djalës për shembull, edhe djala bëhet e famshme. Dhe kjo gjëja në Kosovë është më mirë e filtruar. Kështu që për këtë gjë unë i jap dorën. Në gjithëtarë në përzgjedhje. Po. Janë më smart. Po, për në fushën time flasës, se nuk jemi duke, unë flasë gjithmonë për fushën time. Unë e shofë si potencial tregu, do me dhe në kush shpenzon më shumë, kush blen më shumë. Se për shumë, një di produkt që shitet në Shqipëri e një di produkt që shitet në Kosovë, kush ku qarkullon më shumë. Gjeneron më shumë, kush qarkullon më shumë, po, e vërtet edhe, kjo pjesa që në Kosovë realisht dëgjojnë profesionistët, pra do marrin mendimin e mjekut, do marrin mendimin e nutricionistës, sa mund ta përdorim se pashë edhe orin që na shkruan vazhdimisht orit për shëndetje, për suplementet, patjetër suplemente, sepse ne nuk kemi më ushqime siç kanë qenë më herë dhe kjo është fatkeqësi në gjithë botën, nuk është vetëm tek ne. Ne nuk kemi, më falni, nuk kemi më ushqime, po kemi ose kemi pak ushqime dhe kemi më shumë produkte që duken si ushqime.
Kështu që ka ndryshu cilësia ajrit, të tokës, të ujit, edhe ne kemi deficiencat të vitaminave dhe mineraleve në ushqimet, që unë mund të dalë të flasë për shegën, për shumë, që sërë sezoni, edhe kam ku shegën. Që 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 ka pa dyshe, hajdi so, një lajmë i mirë. Okej. Dhe pa tjetër që duhem për shumë elemente dhe më përdojnë. Kosova është një potencial shumë i mirë tregu që mund ta shfrytëzojmë, shumë mirë për bizneset. Po, dhe në fakt çmimet janë më të ulta, atë jetosh në Kosovë, edhe pse janë, do me thënë, pjesën e... pjesa e standardit ndryshon, mund të kenë rrogat më të larta, por edhe çmimet i kanë më të ulta, më të arsyeshme. Po. Përgjithsisht edhe trajnimet, neve me Ermalin, kur bën trajnimet në Kosovë, edhe janë më të për të hapur, për të mësuar, edhe për të zhvilluar. Pa. Është trajk shumë i mirë. Ermali atje ka bërë një trajnim edhe me 1500 veta, morëm gjithë atë. Po, e dim, në Klan Arena, po, bëri buj shumë madhe ajo. Po, shumë. Tashi madhe e ka të në 27, 28 nëntor, 26-27, kanë eventin e radhës, edhe dhe bërë Kosovë që do bëtë... Janë shumë më përmaj, nuk po e ndaj me ti, kështë më mirë, më keq për Shqipëria, po në Kosovë, por dush biznes në ta shumë mirë. Në Shqipëri duhet të sfil... Po, në Shqipëri, për të njëjtin biznes, duhet të sfilitesh më shumë. Edhe në çështjen e dokumentave, edhe në gjithë shka, do me thënë. Të bësh të njëjtin biznes është sfilitese. Dhe unë e shoj që, ndoshta tani që jam rikthyer në Shqipëri, më duhet të bëjmë base ekstra punë dhe të harxhoj ekstra energji për të arritur aty ku në Kosovë ndoshta e arrita për një periudhë shumë më të shkurtër. Shumë të shkurtër. Po, tani arsye. Të vështoj jashtë më pak aty, ëh? Po, është më pak. 80%? Po, 80%. Po. 80%, po edhe tati fitimi është më i ulët, kështu që gjithçka, domethënë, është shumë herë më lehtë. Dhe një gjë tjetër është që shqiptarët e Kosovës neve na pranojnë shumë herë më lehtë se sa që mund të ishte ana sjellta, fatkeqësisht. Dhe duke qenë se tash ata kanë shembull nga Zvicra, nga Gjermania dhe kanë pasur një vërtet një kulturë kështu të punës, ja vlen bësh biznes me ta. Kështu që un kam marr gjithmonë shembull dhe kam pasur këtë që për pjesën e biznesit kam pasur mentor shumë të mirë. Miq të mi shumë të mirë, të cilët janë biznesmen shumë të suksesshëm në fusha të ndryshme, në fushën e ushqimit, në fushën e ndërtimit në Kosovë, dhe kanë qenë totalisht shumë të hapur për të dhënë këshillat e tyre, edhe për të dhënë një dorë për të drejtuar në profilin tënd. Dhe pse jo, në një farë forme të japin një lloj trajnimi, le të themi, se si ti të hysh në fushën e biznesit, dhe pse jo të gëzohesh edhe kur të rëzohesh, sepse edhe dështimi është fitimi maskuar, të termali gjithmonë. Shërbukur, perfekt. Ti kërë një lokal? Ti kemi qëtë të inaugurim, ja? Po. Si po e rësë? Shtu mirë. Villa Cezar, aty... Po, Villa Cezar, aty në fakt un kam ndërhyrë me pjesën e menuve, pra nuk është që është i imi ose se nuk duhet të bëjmë të mburjet, por është një bashkëpunim shumë i mirë me një djalë që ka një eksperiencë shumë të gjerë në fushën e restoranteve, Juli Talin, po, është një djalë fantastik. Dhe gjithashtu ka qenë dhe një mbështetje shumë e madhe, se kemi pasur një vajzë që ka medalje ari në pjesën e sommelierisë dhe të verave, që është Entela Cenko. Dhe kemi qenë realisht një staf shumë i mirë, jemi një staf shumë i mirë. Dhe po shkon shumë mirë, edhe pse është një çik larg qendrës, le të themi, por duke qenë se ka një lloj standardi pak më të lartë edhe po me organizimet private njerëz shkojnë shumë mirë, se sot njerëzit duan që të jenë ato tavolinat veçma, si mos i shohin tjerë, të shijojnë me familjen e tyre një drekë, një darkë, kështu që ecën shumë mirë. Por un kam një gjë shumë se djasht e keqe, mirë do ma definosh ti këtë, por sa arri një sukses, un më kap stresi që pse se kam bërë tjetri në kohë.
Do me thënë, në qofë se unë kam qënë duke marrë një diplomë, për shumbull, dhe unë e di që ka ishë familia ime gjithmonë, se unë ditën që do merë diplomën, që do ndoshta do idhin kapelet, mua do më kapë një stresi pa parë, që unë të ashtë mund të kësha marrë dy diploma, thosha. Do në gjithmonë më kapë. Po, po. Nuk ditë ngopem, nuk ditë ngopem e këtë gjë. Kjo është një temë shumë interesante, që e marrë trajton të mentorimin një vjeçare, dhe është fantastike. Po, po, e di sepse unë në kam vlerë mentorimin një vjeçare, që që. Yes, edhe 99% të njerëzve, kur takojnë suksesin, mërziten. Kështu që ka të zhjithë, dhe fillojnë edhe stresonë dhe atërë. Po, po, po. Kështu që të ashtë jemi me disa projekte të reja. Unë kam marrë dhe një angazhim në Bashkinë e Tiranës, jam ekspert e ushqimit aty. Jam po ekspert e ushqimit, punoj me projektet e Bashkimit Evropian në lidhje me menaxhimin e mbetjeve të ushqimit. Një temë që këtu nuk është që haset shumë në fakt. Dhe më pëlqen shumë kjo gjë që bëj. Pra me ushqimin, kuptoj. Po, me ushqimin, po çfarë bën këto recetat e kopshteve, çerdheve? Jo, jo, un bëj krahasimin se si janë këto recetat, si kanë qenë, a kanë ndryshime pozitive, negative, bëjmë studimin, efektet, mbetjet ushqimore, pra nëse tek restoranti për shembull ngelet 7 kg mish nga dita ku shkon ky mish, kujt i jepet edhe menaxhimin e tyre, ta dërgojmë me qendra sociale të fëmijët në nevojë. Kështu që është një gjë që mua më jep një energji shumë mirë, dhe gjaja më e bukur është se ndoshta të tjerë duket njohur edhe mbase duke qenë edhe një figurë publike si pjesë e mediave dhe ekranit, thonë, "Ah, djole shumë mirë, bravo, shumë mirë." Po kur të vjen a i italiani, ose kur ti shkon në Almër, për shumë në Amsterdam, që ne kishem një konferencë të radhës, edhe thonë, bravo, shumë mirë, pa të njohur fare, se kush si e, edhe që ke bërë një jetën tënde, aty thua, okej, okay, unë vlej, dhe unë vërtet dita bëj këtë punë. Kështu që më jep një kënaqësi shumë të veçantë, madje më jep atë kënaqësinë e mirë që jam që të mbyllem tek ajo zyra aty, dhe deri të nesër me mos të qojmë, më kupton, ai shumë me jep kënaqësi. Bravo. Po, po, po. Ke vëmëti, ke vëmëti, dhe që e ke. Po, të këtë pjesaj lokale, do më të ka njerës që e pëlqejnë të pjesën me recetave të tua, edhe që e shiojnë të ushqimin e pashishëm. E bukra është që ne kemi marrë një kuzhinier nga Italia, Luka. Edhe Luka është një garip, i themon, një tje garip i kuzhinës, se ai teston edhe guxon që të bëj gjëra. Duhet të kuptojmë një gjë e mirë. Nutricionisti, un kam për detyrë që të them që për Ermirin duhet brokoli, më fal, duhet ulelakra, spinaqe e tjerë. Por për ta lidhur dhe për t'i dhënë shije këtij ushqimi kemi Lukën, për shembull, i cili thotë duhet shuar edhe një çik patate që lidhet kjo, se nuk lidhet kjo gjëja. Domethënë, secili e di shumë mirë funksionin e vet, e di rolin e vet, dhe un padyshim kam dërguar, ka edhe menu tjetër, ka edhe menu për shembull që është menuja healthy, është edhe kjo pjesa që po përgatisim me delivery ose me shpërndarjen e ushqimeve në përzyra që ende kemi edhe pak punë për ta përfunduar. Kështu që janë disa gjëra bashkë. Si është ajo shpreha, suksesi është gjithmonë nda under construction, është në përpunim e sipër, dhe unë asnjëherë kudo që të arri, asnjëherë nuk them që hey, shiko, unë e bëra, unë e arrita. Jo, jo, gjithë kohën dhe atë nëse ke arritur duhet të nxjerrësh akoma elemente prej saj. Kështu që suksesi nuk ka fund asnjëherë. Nuk mbaron. Nuk mbaron. Atë që thot ti vëlla është se kur ti takon suksesin edhe 99% njerëz e mërziten, ti do të thosh si ta përsëri suksesin. Po, si ta përsëri suksesin. Si ta bëj të më mirë edhe te ty. Është vërtet. A më pyet Ori këto? Ori thot ai je vegetarian, ti përgjigjem Orit. Un kam qenë vegetariane për 3 vite me radh dhe ky është viti kur un rifillova konsumin e mishit në korrik. Duhet të kuptojmë një gjë që fillimisht ne nuk duhet gënjejmë popullatën, pra sepse disa që ishin që kishin këto shoqatat e vegetarianëve që janë që pse ti flisje për të ushqyerit vegetarian si të shëndetshëm dhe tani po ha mishin. Un fillimisht nuk i gënjej ndjekësit e mi dhe kur un ha mish nuk mund të ha mishin në shtëpi dhe të ha sallatën
në lokal. Pra, unë realisht jam kthyer në teknishi sepse trupi im pati nevojë dhe nuk e përballoi dot, ndoshta ky ishte viti mbas të më ra imuniteti ose nuk e di çfarë ndodhi, por që unë ju riktheva mishit sepse mbas se nuk nëpërmjet ushqimeve nuk janë marrë të gjithë nutrientët e duhur apo nuk e di se çfarë ndodhi. Kështu që unë jam rikthyer konsumimin e teknishit, po hashim rrallë. Po të dirë mirë e di se herën e fundit kur jemi takuar kam qenë vegetariane, këtë gjë e din shumë mirë. Por që po jam rikthyer, po jo mishit, paqes. Paqes, paqe koke. Paqe këmbësh. Këmbësh. Më shëndetshme. Po. Ne ato të di. Po, po. Ne kemi individualitet biokimik edhe reagojmë në forma ndryshme, kështu që po, jam rikthyer mishit. Po besoj që e ke me gramatur, ë? Ja, në muaj, nuk është. Jo, nuk e kam me gramatur, po unë nuk kam mish më shumë se një herë në 2 javë. Kemi të qartë. Kjo është do. Në 2 javë, po. Kjo do të thotë që i e rikthyer mishit. Ta as 2 herë në muaj. Po. Okej. Kjo është. Që të jemi të qartë me publikun. Mirë, nuk e di, dëshiron të thua se diçka tjetër në lidhje me pjesën e nutricionit ose në një këshill ose diçka? Ajo si që po. Do të gjap ose si do doja, si, do doja të ndaja, do doja të ndaja e mirë një disa nga materialet që un po marr, po lexoj kohët e fundit, po ushqehem kohët e fundit, edhe është fakti që s'po ushqehem. Po ushqesh, po ushqesh, okay. Dhe po flas për fasting, po flas për agjërimin. Nice. Dhe që agjërimi nuk është detyrimisht agjërimi sipas kalendarit islamik, ka lloj të ndryshme dhe forma të ndryshme të agjërimit. Po. Për shembull, se isha e ftuar para disa javëve tek Rudina edhe fola për intermittent fasting, që është fantastik që po e provoj vetë, edhe pacientët dhe klientët të cilët ju sugjeroj ju ndihmon shumë. Dhe gjithashtu Tony Robbins flet në literaturën e tij nëpërmjet bashkëpunimit me autorë ndryshëm David Sinclair për fasting, Dr. Eric Berg, kështu që është një ndër gjërat që mua më ka dhënë një energji të jashtëzakonshme dhe që po e praktikoj, po e studioj në të njëjtën kohë dhe po e bëj edhe si pjesë të recetave dhe të terapive ushqimore që po jap për pacientë ndryshëm. Gjithashtu mund të them që është rritur shumë numri i individëve të cilët kërkojnë ndihmën e nutricionistëve për sa i përket ushqim sëmundjeve të ndryshme. Tek mësimet e djalës, sepse kështu funksionon, tek mësimet e djalës shkruajnë të gjithë ata të cilët ka nevojë, madje hajde të bëjmë një ofertë. Hajde të bëjmë një ofertë tash për 24 orëshe për gjithë ata që na dëgjojnë. Që terapitë ushqimore ose recetat ushqimore për patologjitë ndryshme, qofshin ata që kanë probleme me tiroiden, me zemrën, me mërqinë e dhjamosur, me refluksin acid, fryen e stomakut, intolerancat, tumoret, apo thjesht duan të shëndoshen, apo të dobësohen, apo të marrin një, ndoshta edhe për fëmijët me autizëm, të shkruajnë tek mësimet e djalës, sepse aty normalisht merren sugjerimet, por edhe të marrin regjime ushqimore me 50% skonto. Oh, wow. Thank you, Diona, thank you. Pra kjo është oferta jote për recetat ushqimore, 50% skonto të shkojnë tek mësimet e djalës. Po? Po, dhe ndërkohë të gjithë ata që më kanë ndjekur për vite me radhë dinë që për familje të cilët janë në nevojë dhe kanë këto kartelat sociale, gjithmonë recetat ushqimore kanë qenë falas, jo sot, po kanë qenë gjithmonë. Pra unë i ndihmoj ata të cilët kanë nevojë dhe nuk kanë mundësi që të paguajnë. Kurse këta të tjerët mund të shkruajnë tek mësimet e diolës, ndoshta e mirë mund ta shënosh dhe aty. Mësimet e diolës ose ta shënoj unë? Po, ja, ta provoj një herë mësimet e diolës. Okej. Okay. Postova dhe unë. Por sakt? Po, në rregull.
Dhe kjo është, kjo është sepse mua më jep një kënaqësi shumë të mirë, shumë të madhe kur ndihmoj njerëzit edhe më japin rezultatet pastaj. Që vërtet ka pasur ndikim ushqimi. Dhe një gjë ju them, mirë ndoshta kjo për pjesën e fundit që ti mund të ushqehesh sipas mësimeve të djalës, ti mund të hash avokado, rukola, ku dëgjoj mund të bësh yoga, mundesh të meditosh çdo ditë, por në qoftë se je njëri negativ, nuk quhesh i shëndetshëm. Po, shkruaj ti. A të ta sqaroj me një eksperiment që është që për skeptikët mund ta shohin edhe në YouTube, mund ta klikosh dhe ti më pas, është eksperimenti Dr. Emoto, un kam dhe literaturat e tij që flasin për mesazhet e fshehura në ujë. Dhe Dr. Emoto ka marrë dy gota me ujë, e kam thënë edhe në disa emisione këtë. Edhe në gotën e parë Ermiri ka folur dhe i ka thënë unë të dua shumë, të kam shumë gjan, ti je dashuri e të tjera me radhë, dhe ndërkohë në gotën e dytë e ka marrë dhe e ka sharë gotën e dytë. Dhe kur ka marrë nga një pik nga gota që ka folur me dashuri dhe ka parë me mikroskop elektronik, ka parë forma kaq të bukura si ato kristalet e borës. Kurse kur ka marrë nga kjo gota tjetër ka parë llaç, llum aty brenda. Jo. Një pik ujë. Po ne që jemi 70% ujë. Ne jemi 70% ujë. Afërsisht, po themi. Okay. Kështu që kjo do të thotë që mendimet pozitive kanë. Është shumë interesante. Është një eksperiment, mund ta gjesh në YouTube Dr. Emoto, se po shkruajnë disa ku në Facebook, në web, edhe në Instagram e keni edhe në Facebook me të njëjtin emër, mësimet e djalës. Kështu që patjetër neve duhet mos i duam ti hapim gropën tjetrit. Kjo është e rëndësishme fare një herë. Si Buda duke të ka thënë first do not harm. Fillimisht mos bëj dëm. Kështu që ne nëse nuk mund të ndihmojmë të tjerë, të paktën mos i bëjmë dëm, edhe të përpiqemi sa më shumë të jemi jo të jemi pozitiv toksikë, se s'mund të rrim kështu. Happy. Jo, nuk është happy. Ti mund të jesh gjithkohon në aktivitet, por që unë të bëj diçka të mirë, nëse kam mundësi ta ndihmoj Ermirin, unë do ta bëj atë gjën, edhe nëse Ermiri mund të jetë njeriu më jo vlerësues ose jo mirënjohës në botë, por që për mua s'ka rëndësi, sepse ky është qëllimi im për cilin mund ka sjell Zoti, ka sjell natyra këtu që të ndihmojmë njëri tjetrin, të japim një dorë njëri tjetrit, ta suportojmë. Edhe të bëjmë misionin ton për cilët na ka zbritur Zoti në tokë, themun. Unë e kam zbuluar qëllimin e jetës time dhe kam lindur për herë të dytë. Se wow. Një herë lind kur del nga vendi, një herë lind kur zbulon qëllimin e jetës tënde. Edhe cili është misioni? Misioni im është që të ndihmoj të gjithë njerëzit dhe të mësoj që të ushqehen me zgjuarsi. Në mënyrë që të parandalohen sëmundjet të ndryshme dhe pse jo t'i kurojmë ato. Unë besoj shumë që nutricioni është padyshim mjekësia e së ardhmes. Kjo është gjëja. Fantastike. O djalë, të pyes dhe dje diçka lidhje me fasting, çfarë lloji e fasting ka? Ama vetëm pyetje personale mos ta bëj, kështu pyet ç'a duash. Ose ti ke vetë në dorë pulsantin? Atëherë, për fasting, ajo që unë bëj, pra si pas meje, është forma më e shëndetshme, është që neve të hajmë dy herë në ditë, në orën 12 dhe në orën 6. Arsyeja pse thuhet në këto orare, është sepse është pikërisht momenti kur dhe të themi është piku i metabolizmit ton, kur ne tresim shumë mirë, kur acidi kloridrik prodhohet, dhe më thënë, dhe të themi, mjaftushëm për të tretur çfarë lloj sasie ushqimi që ne japim, dhe pastaj bie që jemi 18 orë pa ngrënë. Praktikisht 10 orë, sepse 8 orë ti mund të jesh në gjumë, i bie. Kështu që, duket, kur thua 18 orë pa ngrënë, thonë, çfarë, 18 orë pa ngrënë, në fakt i thjesht nuk do hash mëngjesin, kjo është e gjitha. Pra do hash darkën në orën 6, do ta 6 ja që ameti deri në 7 do ta përfundosh dhe deri të nesërme në orën 12 do pish vetëm ujë. Çiko, po shumë mjek edhe shumë doktor, megjithëse un kam shumë respekt për mjekët dhe doktorët, por gjithmonë çaj një tjetrin.
është nuk duhet hash, nuk duhet dalësh nga shtëpia pa ngrënë mëngjes, pa konsumuar mi dhe rritur. Tani këtë e kemi thënë. Duhet hash mëngjes? Çka, un kam qenë ndër ato partizane të konsumit të mëngjesit, që kam thënë që po, duhet ngrënë mëngjesi e tjera me radhë. Por ja, mirë që kush është i updateuar me shkencën, kush lexon literaturat, edhe pse të them që kjo fasting është një gjë e viteve të fundit, do të gënjese, nuk është e vërtet. Fasting kanë bërë shumë vite më përpara. Kafshët për shembull kur janë të smura nuk kanë fare. Pse nuk kanë kafshë që thonë, "Oh, s'ma ha mac, jam mos është smur, s'ma ha qeni, mos është smur." Sepse ja shumë bukur ka shkruar Rori, bravo Rori, në stomak bosh logjikon më mirë, kjo shumë e vërtet. Sepse energjia nuk të shkon për të tretur këtë këtu, po të shkon për të tretur këtë këtu. Shumë e thjeshtë. Pra, të mos hash mëngjes është e shëndetshme. Po, të mos hash mëngjes është e shëndetshme. Megjithatë, flas gjithmonë. Jemi të ndryshëm, kemi kërkesa të ndryshme për ushqimet tona. Kështu që individet të cilës e kanë nga ata që bit fikët dhe thotë gjova djolën merë mirë, na morëm qafë, ata cilës nuk e përbalojnë do të mos ta... Po, dhe në dhe në gjysh. A lejohet kafja në fasting? Jo, normalisht nuk lejohet, por, kafja e prish fasting, por në qofë se doj që të pish kafe dhe të kesh më shumë energji për të duruar dhe në orën 12, kafes mund t'i shtosh një çik një gjysma lugë kafe me vaj kokosi. Madje po i shtove kafes edhe pak. Kafe me vaj kokosi? Po, acidet yndyrore i bëjnë shumë mirë. Kur përzihen bashkë me kafen, bëjnë shumë mirë për trurin. Po jemi pa them kafe ekspres mi gjoc, ç'a thotë ti? Çfarë lidhje ka mos i dush pije kafen? Një çik gjysmë vaj? Shumë pak, avashmë se nuk do të tresësh dy lugë gjelle vaj. Një gjysmë lugë e vogël me vaj kokosi. Dhe mund të shtosh, tani doni i shkenë sushimi apo doni t'ju flasë për trana, më zizni do vësë. Qatë të bëjot? Pra kafja nuk lejo, për trana në dhuj qikë më vëllë, po kafja nuk lejo, ose më sakë për e nuk të vaj. Atër, ata të cilët duan të pinë kafe, mund të pinë, po kjo është forma me mirë për të zgjatur më shumë. Dhe mund të shtojnë kanelën, ose kafen me ginger. Kanel ose kafen me ginger? Po, i jep edhe një shqie shumë të mirë. Okej, tani, 12 me 6, do në 12 ha drekën, edhe 1-6 ha darkën, mas ditën, edhe pasaj po. Me ujë me gjithë kohës. Po, edhe fruta do t'i hash një 30 minuta pas konsumit të ushqimit. Të? Pra i bje praktikisht 6 dhe i në 7 qameti ta kesh mbyllur ushqimin. Po, kjo, një javës, kjo, më falë, një në muaj. Hmm? Jo, kjo është lifestyle. Por që ti mbaje sa të duar, sa të mundesh. Kurse përveç kësaj, unë që çfarë bëj një gjë tjetër, që ti mirë e di shumë mirë këtë, por ndoshta e ke harruar, prandaj nuk ma përmend, është që unë 24 orë rri pa bukë, pa asnjë gjë, vetëm ujë. Po, okay. Që e kam zakonisht një ditë që jam në shtëpi ku nuk kam shumë gjëra për të bërë. Ata që duan ta fillojnë këtë mund të provojnë ndoshta vetëm me ujë dhe me fruta, që nuk kanë probleme me sheqerin, kuptohet se në bark bosh nuk bën që ti konsumosh fruta. Por përndryshe, ore nuk vdes njëri pse bëri një ditë fasting, ë? E di historinë e Churchill sepse ma tregoi një miku im shumë shkurt. Dhe Churchill i ishte ofruar një lypës. Edhe i kishte thënë, të lutem, më jep në një lekë se kam 2 ditë që s'kam grën bukë, i ka thënë. Dhe Churchill që i thot, po, ik more tutje, unë kam 7 ditë që s'kam grën. Pse? Sepse ai praktikon të fasting. Churchill i ka qenë burmën. I papar. Do doja shumë të kështë të kuar live. A i ka skotua të, i lutë të botërore. Po. Po mirë, po loj tjetër fasting ka? Ka shumë loj e fasting. Ky 24 orësi. Po, ka edhe më pak. Ka edhe më pak e mirë, mund të bësh për shembull fasting duke mos ngrënë darkën. Edhe do hash e lë komplet, ha vetëm drekën orën 1-2 dhe pastaj ha mëngjesin. Pra e lë darkën komplet, pra mund t'i spostosh orën sa të duash. Po që se dhe koka? Si? Po që se dhe dhimbje koke kjo lëj... Atër, dhimbja e kokës normalisht të regon që janë duke të dalë toksinat jashtë dhe që është duke filluar procesi i autofagisë që praktikisht
është marrë çmim Nobel për zbulimin e këtij procesi nga Osumi, se e di dhe emrin e japonezit, se mban emrin e lumit ku nga Osumi. Lumi të ndihë skrapar bëratë, ndihë kam originën unë, pra da e mbaj në lumi. Skrapar, dhe ky procesi i autofagis bën të mundur që qeliza të vetë pastrohet, të regenerohet, të largoj gjitha të toksinat edhe elementet e dëmshme që ka. Kështu që nuk vdes njëri nga festi një ditor ose nga disa orë. Dhe kjo pjesa e dhimbjes së kokës është edhe pak psikologjike, që mua më dhëm koka kur nuk kam mëngjes. Këtë gjë kam pasur kur unë e lash mëngjesin, se unë kam qenë fiksuar pas mëngjesit, dhe thosha, jo, do më dhëmbi koka, mua më bie të fikët. Kështu që me kalimin e kohës, unë më sova. Okej, okay, mirë, kemi dhe një pytje tjetër. Është një vajzë që thotë, ose djalë, nuk e di, thotë, po në lidhje me sëmundjen e lupus, pa, si të ushqehemi? Atëherë, në pjesën e lupusit, gjëja e parë që duhet marrë në konsiderat, është që duhet larguar çdo kimikat, pra, personat me lupus nuk duhet të pastrojnë me detergjent, duhet të përdorin doreza gjithmonë, qoftë në tualet ose duke larë enët. Duhet të keni kujdes të shtuar nga parfumët, nga kozmetika, nga kremrat me kimikate, pra kjo është gjëja e parë. Duhet të jenë pa kimikate. E dyta, në pjesën e ushqimit, sepse normalisht duhen bërë analiza specifike, se nuk mund t'ja këshilla strikte, por në përgjithësi po flas, është që është mirë që të testojnë veten e tyre duke larguar glutenin, duke larguar produktet me bazë shtazore dhe duke konsumuar më shumë frutat edhe perimet dhe kryesisht ushqimet që kanë një përmbajtje të oksigjenit, që është ngjyra jeshile ose ngjyra e gjelbër. Dhe të shtojnë përdorimin e acideve yndyrore të shëndetshme siç është omega 3-shi, siç është vaji i kokosit, siç është vaji i ullirit, arrat edhe farat e ndryshme. Megjithatë, për çdo lloj sëmundjeje, unë nuk hartoj regjime ushqimore pa analiza, pra të bëjnë fillimisht analiza, ndoshta edhe një test intolerance, dhe në bazë të tyre hartohet regjimi ushqimor, por këto janë sugjerimet e përgjithshme të cilat jepen. Okay. Pra për sëmundje e shërushme? E lëkurës. Atëherë, konsiderohet e pashërushme, por që mund të menaxhohet shumë mirë, është autoimune. Është autoimune. Qumshi, me që se ti e të Tony Robbins edhe unë jam të Tony Robbins. Qumshi, a është mirë të konsumat? Erë mirë të ashtë se do nga bëjnë këshu këto kompani të qumshi. Është pyetje private. Është private. Unë personalisht kam pas gjithë jetën një loj nga qumshi mbushë shumë me puqra dhe nuk e kam bërë asë njerë, por vdes për kost. Nuk kosi do me thënë është edhe për fytyrën, edhe për të ngrënë ka probiotik. Pra në qëse të bëjmë një krahasim i disë qumshit edhe kosit, unë do të zgjidhja pa dyshim kosin. Për shkak të probiotikve që përmban, edhe është më, ka më shumë elemente pozitive, le themi. Okej. Mirë, besoj se nuk kam u pytje, edhe ka e zgëgja, ne tham qik, po pas ka shku gëgja. Pytje, do vetëm, bisedat me nutricionist dhe doktoreshat nuk marrën në zje. Shpesher e mirë, kur ulem për shumë dhe jam e njërës të ndryshëm, edhe një pytje të më bëjmë, ku t'i gjonë, përthojnë për shumë, dhe unë do fillë të flasë, dhe pastaj më kujtojnë fjalë të Ermali që thotë, mos jep pshilla pa të kërkuar dikush. Ky është defekt profesional, kam një pyetje gjallë për bio i lopës, i për vetën shtëpi është fantastik. Lueni bukën me gjarp dhe ktheuni tradicionale, sepse një ndër gjërat më të tmerrshme që ka bërë fusha e nutricionit të gabuar është largimi i acideve yndyrore. Kështu që acidet yndyrore, këto dietat pa yndyrë për mua janë të tmerrshme sepse kanë dëmtuar strukturën molekulare të qelizave. Qeliza, vetëm membrana qelizore ka një mori të elementeve me yndyrë si që janë fosfolipide, sfingolipide, glikolipide dhe tjera me radhë, kështu që duke i larguar yndyrët, neve kemi bërë më shumë dëm se sa që kemi bërë mirë, kështu që qofse keni gjarp të lopës bio, më sillni dhe mua një cik. Okej. Do të thënë se është mirë. Është kjo produkteve gjermane që pyet, ushim si pas grupit të gjakut, që mendim ke? Kjo është shumë, një pikpyetje shumë e madhe. Personalisht, unë isem nga një gjë gjithmonë për dhënë përgjigje, për gjëra që mundi testoj vetë.
Unë në qoftë se mua nuk më bën mirë dhe nuk ndikon tek unë, nuk është që kam, nuk e them dot me një besueshmëri të plotë që mund ndikoj edhe tek Ermiri ose tek tjetri. Kështu që për mua është shumë e rëndësishme që të dihen analizat, jo vetëm pjesa e grupit të gjakut, po të dihen analizat e çdo individi, se si i ka, sepse çdo grup gjaku ndoshta për të njëjtën sëmundje mund të ketë analiza ndryshme dhe unë te kjo nisem. Dhe në bazë të analizave pastaj bëhen edhe hartohet edhe regjimi ushqimor. Nuk jam pro, nuk jam kundra, por thjesht unë duke qenë se tek unë nuk funksionon ai regjim sipas grupit të gjakut, unë nuk mund të them që mund të bazoheni aty. Kjo është e gjitha. Se janë ca njerëz për shkakun që ju ndikon shumë mirë. Po, ju ndikon shumë mirë. Diçka që ato hanë e shëndoshin. Njëri shëndoshës të nga kulloria më duket. Po, atëherë, ka për shembull, këtu janë analiza më të ndikuara e mirë. Janë edhe analiza që shkojnë deri në vlerën 500 euro, 600 euro, 800 euro që ti bën ADN-n e ushqimit. Pra, në qoftë se shega është e mirë, mua mund të bëj mirë, por e mirë mund të bëj keq. Kështu që në bazë të ADN-s e përcakton çfarë të bën mirë dhe keq. Po neve të paktën popullata e on, standardi jon, nuk i përqafon dot ato analiza. Kështu që ajo që unë do sugjeroja është që neve të vim në nivelin ku të bëjmë i mjek të vetes tonë. Unë në qofë se do hapë, për shumë po them kaut, një qokoladë, do në fryt barku, unë e di që ky lloj qokoladës mua nuk më bën mirë, dhe është x në listën time ushqimore. Unë nuk do të ha më. Dhe nëse këtë gjën arrim që të realizojmë, atëherë deri diku jemi okay. Ata që duan analiza të standardizuara, analiza që janë shumë specifike, sidomos ata të cilët kanë një sëmundje, të bëjnë analizat e veçanta dhe pastaj konsultohen me mjekun dhe me nutricionistin. Dhe një gjë tjetër, se shpesh herë mirë shoh që komentojnë dhe thonë, mjeku më tha që s'ka lidhje ushqimi, nuk ndikon ushqimi. Të sqarojmë një gjë. Mjekët bëjnë një punë fantastike, por mjekët që japin regjime ushqimore dhe këshilla ushqimore gabojnë. Pse? Gabojnë sepse nuk kanë studiuar asnjë modul të nutricionit. Pra, flasim për një shkollë mjekësie, nuk kanë studiuar dhe në këtë fazë nuk kanë faj në një farë forme. Se nuk e kanë studiuar atë fushë dhe nuk mund të besojnë do shta atë fushë ndikon. Edhe pse sot në gjësimi dhe i mjekëve është rritur dhe sot shumë mjekë po bashkunojnë me nutricionistët. Dhe a ishë mjekë për smundje, unë jam doktoresh për ushqime. Pra, gjithmonë, kur të kenë sëmundje të caktuara, të konsultohen me mjekë, pa tjetër, të vinë të konsultohen me nutricionistin, të bëjnë analizat dhe le të shërbej ky trekënç drejt mirëqenies së tyre. Edhe trekënçi është analiza, dhe trekënçi, doktori, nutricionisti. Jo, analizat është pacienti, doktori dhe nutricionisti. Madje, po, madje, unë do doja që idealja do ishte që të ishte padyshim edhe psikologu, absolutisht, edhe psikologu. Me gjitha të mbajmë një nutricionistin se... Po, edhe mu psikologu më pëlqen shumë, duke dhe si... Absolutisht, edhe... Shëndeti me ndarë. Edhe mirë edhe një akne, kur i del, për shambull, një adoleshent i stresohet. Kështu që psikologu është e i zëti të shiko, se kjo është normale. Shpesherë, ndoshta mundohem dhe unë pa dashet të bëj rolin e psikologës, por që nuk i futëm do të asaj fushë, prandaj duhet dhe psikologu. Ok, të shumë shkurë që fillum të ashtë valë pytjet e sritë të interesi. E morën vështë do ikim, për da. Biznesi për qenë është për gjelpin e rrisë si me ndoni më të apërdorim? Pa, shumë e mirë. Më si dhe mua. Ok, kone fundit, kam fryrë, kam fryrë të barkut. Kur ha ushim, qëfar mund të jetë, qëfar loj analizit dhe të bërë? Po. E, kjo punë e analizave, qërë ka një loj standart në analizash, apo? Atëherë, fillimisht, analizat duhen bërë në laboratore të certifikuara. Një, e dyta, sepse ka laboratore, qasë më kam parë sytë, që mos të flasë të shi me detaje. Po, në thuj, ku shkojmë, mos në thuj, ku mos të shkojmë, në thuj, ku të shkojmë? Atëherë, analizat, Jola? Për shambu, si, një ndër... Ta, ja, Këtu jam. Një ndër klinikat për shumë që unë okay. Bashkunoj, që bëjmë edhe hidrokolonoterapin, është East Clinic, që unë e nxjerë pasere kur kam bashkunime me ta. Dhe aty ka analiza që janë vërtet të standardizuara. Dhe mos keni turp të kërkoni certifikatën e cilësisë së analizës.
Pra datur e standarde. Edhe ajo këmërkërja e mirë, që ne. Nuk e di, ke pas një eksperiencë apo jo. Po, shumë të mirë. Atere, ka dhe të tjera. Atere, analizë mund të bëjnë intolerancën ushqimore një, edhe i dyta Helicobacter pylori, sepse është ai bakteri i cili mund të krijojë një fryrje në stomak. Kështu që këto janë tipike që duhen bërë. Dhe në bazë të tyre pastaj përcaktohet regjimi ushqimor. Ose ajo i merr vesh se cilat janë për shembull gluteni mund ta fryj, nuk e ha glutenin edhe. Por duhet bërë analiza. Helicobacter pylori dhe intoleranca ushqimore. A është vërtet që IgE specifike nuk bëhet në KS dhe në Shqipëri? A, nuk di që bëhen. Janë imunoglobulinat, janë testet alergjis. Janë testet alergjis. A, ka më kash në Shqipëri. Unë nuk di që bëhen. A, nuk bëhen. A, okej, mua më përqinë ata mirë që anë është setës, sonë më shumë pëmë dhe perime. A, okej. Qëfar suplemente sugjeron? Në një dietë po, shëndetshme. Po. Tregoj suplementet që edhe unë i përdor çdo ditë, është omega 3-shi padyshim. Omega 3 që është vitamina D3 me vitaminën K2 bashkë, vitamina C. Një muaj, dy muaj pastaj bëj pushim, marr edhe zinkun. Edhe kur kam ndonjëherë pjesën e çrregullimit të zorrëve mund të marr prap pak probiotik, por që këto janë le të themi ato standarde që unë kam marrë edhe një B kompleks, për shkak se nga që për një kohë gjatë kam qenë pa B12, më fal, për një kohë gjatë kam qenë pa konsumuar mish edhe normalisht mishi ka vitaminën B12 që unë është dashur ta marr nga suplementet. Tani jam duke marrë suplementet e nutrivës dhe jam shumë e kënaqur sepse më në fund, domethënë po shohim suplemente të cilat janë shumë të përqendruara dhe vinë edhe në paketim me qelçi, ëh, se kjo është shumë e rëndësishme. Po alojna e përdor, thot, e kam përdorur më herët, nuk e kam më bimën e alojës, në fakt në shtëpi, se kam ndruar shtëpisht. Kush ka bimë aloje, duat ma bëj durat. Okej, shkruani ty, inbox. Temsimet e djolës, dhe po, aloje vera është shumë e mirë, pa dyshim, sidomos për stomakun. Vaj i falës së zezë, që shkë? Po, Nigella Sativa, po, ky është, po, shumë. Përshkruhet edhe në Kur'an si vaj që lufton çdo smundje përveç vdekjes, kështu që është super. Ore, se në hapi tem interesante kjo djali. Kjo thot kapaku i shiko, djon, neve këtë pun kemi edhe i shumë, nëse ti ke pun ose angazhime se ti që ke studime, i e lirë që të Unë kam shumë kohë pa bërë live me të drejtën dhe u kënaqja, kështu që për mua është ndajsi, shoh që janë standard 95 veta, kështu që jam okay. Kapaku i stomakut, thotë më rinë hap. Kam bërë gastroskopin dhe mjeku më ka thënë që e kam nga lindja. Kjo pasaj ndikon me ezofagun dhe ritrahit e zemrës. Me këtë patologji, me këtë problem, patjetër që duhet të merret me mjekun, ndërsa për sa i përket ushqimeve, nuk duhet të konsumoj ushqime që mundojnë stomakun në prodhimin e acidit klorhidrik për të tretur, siç janë kryesisht produktet me origjinë shtazore. Shumë kujdes nga mishit, nga të skuqurat, sulxhukët, salçiqet, proshuta, nga qumshti, sepse mund të krijojë aciditet të shtuar, dhe nga ëmbëlsirat. Ndërsa për pjesën tjetër, ushqime të cilat kanë më shumë ngjyrën jeshile. Ja vune flakën ti çelit. Shiko, po këtë po këtë djol, po këtë balonin gastroqeveçur në stomak, ka ca kështu balona që pa, pa. Për të dobësuar nëse palosin stomakun, ka ca çfarë mendimi ke? Palosin stomakun ti më vdes po. Jo, pa shumë, është ka cak qese, sa gjera, ma shpjegoj njëra, më tha, më hapin. Atër, e para njërë, kjo është një pjesë që futet në një sektor tjetër, tek që nuk i përket nutricionit, por që ata të cilët bëjnë balonin gastrik, pa tjetër që duhet marrin këshilla nga nutricionisti, sepse
Un kam pasur raste që kam bërë regjimet ushqimore të personave që kanë vendosur balonin gastrik. Dhe mbas disa një viti ose pa mbushur vitin, ata kanë hyrë në regjimin e njëjtë ushqimor që kanë ngrënë më herët dhe kanë marrë ndoshta dy fish peshën. Kështu që çfarë do lloj zgjidhje që ju vendosni të bëni, atëherë zgjidhni gjithmonë që të konsultoheni me nutricionistin, se nuk është vetëm si është pute stomakun, për gjysmoj stomakun, futi stomakut një balona dy brënda dhe mbarove punë. Jo, nuk mjafton. Duhet ti të mbash një regjim. Pra, nuk është që jam kundra, se janë persona që janë shumë bipesh dhe e kanë mas, e kanë me pa tjetër. Por, ajo që duhet me pa tjetër gjithashtu, është pa tjetër, është konsulta me nutricionistin. Po mi, po, duhet e një qikë shumë vullnet, dhe i qikë vullnet. Pa tjetër, pa diskutim. Pa diskutim. Po do njerë më vjen keq që duhet të smuren që të vinte nutricionisti, ja? E, kjo është me dhimshme pastaj, po. Ose kur bëtë për shumë analizët, pesa i natë në landonë në analizat në regullë. Si pësim ka del kjo mëlqia e vjen mosë më dhe kuptoj, pej su flaqë e dojë. Të angër su flaqë e këti. Kemi shumë pytje, orë mirë, qa u bë? Po pra, e shumë edhe orajnë, e shi sa folëm për biznesin, ikën, sa folëm për këto, unë kurin. E shikon që unë e kam të gjithë, do me thënë, e kupton si bëj biznes me dashurin time me nutricionin? Ja, pra. Temat e biznesit, temat e shëndetit, pa tjetër. Pon per të bëdë, oj, për angthin, qka me ndoni? Qfar vaj ishte qa? Pon per të bëdë, për oil për angthin. Ah, kanabinoid, po, është shumë i mirë. Qa është kjo? Që mos t'i bëjmë këshu marketing. Gjë e mirë, oke, është gjë e mirë. është gjë e mirë, po, nëse është certifikuar pastër nga larga gjëre substancave që kryojnë halucinacione, është oke. Oke, unë pi moringa dhe kolagen. Në të njëmë ditë, dyja, është oke. Kam munges të vitaminës C, kure përdor, kam dhimbje kur luksi. Qa mund të vijet? Atër, në qovë se dëmë stomaku, ndrysho lojnë e vitaminës C, që mund të amarë është informale. C, a tha C? C, tha, kam munges të vitaminës C. Po kure përdor, kam luks, kam dhimbje luksi. E kuptova shumë qartë. Atëherë, normalisht, vitamina C mund të merren në disa forma. Në qoftë se ti mund ta marrësh si tabletë shkrirëse, të dhëm stomaku, provoje në formën e lëngut, se është vitaminë C liposomale, quhet, që shkon drejt në qelizë. Nëse dhe ajo të dëmton, mund ta marrësh intravenoz pastaj, por normalisht intravenozët kanë një kosto pak më të lartë, pra ekzistojnë forma të ndryshme, por vitamina C, sa herë që jemi të stresuar, aq më shumë e shkarkojmë nga trupi. Kështu që ruani stresin, që të ruani, domethënë menaxhoni stresin që të ruani vitaminën C. Okej, gjithmonë me stresin. A njef mjek function medicine në Shqipëri? A ka a njef mjek të funksional medicine në Shqipëri? Jo, jo. Ja. Jo. Në problema intolerancën ushqimore. Yllimeria që është, domethënë yllimeria që është për këto përbimët e për këto nëse mund ta quaj mjek funksional, po ai është shumë i mirë. Okej. Intolerancën ushqimore, ku mund ta bëjmë? Dua t'ju takoj Djola, ju kam shkruar, po si duket se keni lexuar. Pra stafi nuk e ka bë punën. O zot, atëherë, në ISE Clinic mund të më takoni, besoj në Tiranë, se në Kosovë, po mund të bëjmë, mund të organizojmë, mund bëjmë dhe konsulta online, e mirë. Po, kështu që ne mund të bëjmë edhe, si që jemi tani, kështu face to face, kështu i bëjmë dhe konsultat me pacientët ose dhe me klientët që duan të marrin konsulta nga unë. Po le të më shkruaj nëse jote mësimet e Djolës të Djola Dosti, se zakonisht i hapë. Okej, po ti keni kështu orar kur mund të lë takimi ose kur apo shkruhet aty edhe jo, për jo, lihet takimi për shtatë sipas agjendës time, sepse unë ndodh që jam në avion për shkak. Ndodh që je për shkak në televizion, jam në ushtim. Eksakt, eksakt. Okej. Okay, atëre, si t'ia bëj këtu dy zotëria, do të thënë në ISE në klinikë, mund ta shkruash kështu. Po, ja, e shkruaj unë. Jo, e shkruaj unë. Bëje direkt në Instagramin që t'i bëjnë tag njerëzit. Okej, okay, postova. Okej. Atëre,
Kuriozitet. Wasa pyeti. E pra e u dyndunici. Ash kjo se shkon kjo po sa kuptoj. Do të respektojmë të gjithë, po. Ku mund të gjejmë një konsult? Po pra, shkruani atje. Po, ka car në stik që i fusin stomak. Po pra, po, ka. E, tashi. Eshte dëmshme për shëndetin nëse bëj in vitro. Me ginekologun. E, pra, e, yes. Por, e, por, nëse bën in vitro, sepse unë kam shumë zonja të cilat kanë bërë in vitro, edhe janë, është shumë rëndësishme që të përdori, të mbaj një regjim ushqimor dhe të marrin ushqime me folate, kështu që më kontaktoni ato të cilat bëjnë in vitro, pa tjetër duhet ke një regjim shumë strikt, është shumë rëndësishme. Kemi Adelën, Adela, është Delvina, është një gazetare nga Kosova, e Radio Kosovës, duke qenë se e pash, je shof që disa herë është futur në komunikim, po nuk ja kemi lexuar mesazhet akoma, e përshëndesim shumë. Brigjita është edhe vajza e ish deputetes, edhe një zonjë fantastike që ka kontribuar shumë për shtetin e Kosovës, Gjevajra Ismakun, edhe thot për Selinon. Ne kemi mbajtur, kemi qenë bashkë dhe me herë mirë që kemi mbajtur detox. Po pra, ti në diet, ha? Në diet, në ndi detox, do me thëmë një se këshu këtë qani më për para. U njërë për të gjitha ta u do pëtuam, dhjo ka më shëndosh. Në të nga një të efekt të kunder. E, po. Shru që prandaj, Selinoja nuk dikon një stoj të këtë gjithë. Sigurisht që ka efekte shumë të mira. Por është dhe problemi tjetër e mirë me Selinon, që Selinoja është nga ato ushqimet që i përthit kimikatet shumë shpejt se perimet e tjera, se e bimet e tjera, sepse një jetë si medicinal herb. Kështu që në qofë se nuk është e sigurt që është e pastër kimikisht, atere... Të është e marje përdo shumë Selinon. Po. E, shiko, është një pyrë interesante, për të sëmurët të morë. A keni ndonjë dietë specifike? Pa, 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 tjetër. Këto bën janë regjimet personalizuara, janë terapi ushqimore të personalizuara, edhe gjëja kryesore që nuk duhet konsumojnë në sheqeri, sepse cancer loves sugar, kanceri e dashuron sheqerin. Edhe ajo është gjëja e parë që duhet të heqim dorë. Kjo mund të ketë, kjo mund të ketë një fushat shumë i mirë kjo, cancer loves sugar. Po, në vend të këtyre, për kancerin e gjirit me fjongot roz, mund të bëjmë po, përkushatë kundra sheqerit të rafinuar. Të inten, me qenë se shtetori roz, të inten kam një tëftuar, pas 2 ditës kam një tëftuar që të flasim vetëm për këtë që. Rozi është një mikesha i me shumë i mirë, rozi e rapi, e thot këj kutnetit, që në mungon kutikim të ablejnë. Është dyqani në Durrës, kalon te aty. Nu aty. Dieta Algerin, si është? Ha pra, e tham këtë. E tham, e tham. Kësa, shiko, edhe ta keni dhe në YouTube këtë, djonin, kështu që mund ta shikni dhe atë në YouTube, edhe i keni gjitha aty. Si ose e kërkojnë agjërimin e përkohshëm tek Rudina Magjistari, aty është intervista ime plot që mund ta dëgjoni në mënyrë specifike kam shpjeguar. Edhe aty. Ok, si mund të ndihmosh pa verë? Ja, për shembull, lule verestos, fillova 10 ditë lëngun e Selinos, kisha frye stomaku, prandaj ndërpreva. Pra nuk ndikon një soj tek gjithë njerëzit. Momentin që e shikoni, djolën e shëndoshi për shembull, mora 3 kile për 9 ditë. Dhe as kokrën e nami. Të marrë 3 kile pa ngrënë vetëm djola dosit mund të ndodhe, kupton? Çfarë ushqimi duhet të përdorim kur kemi candida, candida? Candida albicans është një lloj mykut, edhe në qoftë se shumohet dhe rritet më shumë se ç'duhet, është i rrezikshëm. Edhe candida rritet në sheqer. Kështu që gjëja e parë që duhet të heqim dorë është sheqeri, mund të filloni të konsumoni vajin erigonit. Edhe hudrat, qepa, hudra për shumë në stomakun bosh, do t'ishte shumë mirë. Ishte dorë nga mishi dhe produktet me origjinë shtazore. Sidomos to kosi djathi, kosi jo, se kosi është i mirë, por këto djathrat qumsht gjarë, deri sa të stabilizohet pak një nivelli candidës. Okay. Edhe pini ujë me sot buke. Më falë, si the, se si një gjo, si se? Si që dë gjove i ndëruar, uj me sot buke. Se shkjo, me të shkjo, me të shkjo,
Krijon një mjedis alkaline dhe ndikon në stabilizimin e kandidës, po. Mirë, mirë që pa e pim me salatare dhe me këshu me limon, po t'i fusë me sot buket ashtë? Po. Okej, është kjo këta të lezojë mesajin tim, ku mund t'ju takoj. Po pra, shkruaj atje tek mësimet e Djolës edhe lini një takim tek ISE në klinik. ISE klinik. Kam kohë që e kam blen kafen, am dhën dëm të pi qaj maca? Qaj maca? A, maca është shumë i mirë. Po, qaj maca, maca është shumë i mirë. Pa tjetër, po, kini kujdes të ameni certifikuar bio, se qa nuk puna shofin. Po, edhe qaj mali të shimire, ka kafein, është mirë fare. Ku ka më mirë se qaj mali? Me të morë në gjithë, thot Ana, guzojnë të përdorin kosë. Po, mund të përdorin kosin, pa tjetër. Unë marë vitamin C, D, multivitamin dhe kolagen. Ashtë shumë mirë. Ka munges të vitaminës D. Ka munges të vitaminës D, thot kja. Po, ata që kanë munges të vitaminës... Po, e lëdoj. Kilo të pi vitamin D3, 1000, dhe për ndihesha shumë keqë. Ndërpreva, pastaj simptomat u zhdukën. Atëherë, mund ta marrësh intravenoz, sepse ndoshta nuk të përshtatet vitamina D kapsul, mund ta marrësh intravenoz ose merre me pika. Merre me pika. Që tretet më lehtë. Po, spirulina është shumë e mirë, se po i shoh pyetjet. Dyra vazhdon të lahesh me ujë të ftohtë. Sa? Jo, faleminderit që bëri këtë pyetje që ta sqaroj një çift njerëz, sepse është bër. Un lash nam, domethënë jam bër meme me atë gjën, por lash nam të shëndetshëm, sepse mesazhi shkoi atje ku duhet. Tani kemi këtë Icemanin i cili lahet me ujë të ftohtë dhe jo vetëm që ai lahet me ujë të ftohtë dhe është i shëndetshëm, po lahet me të ftohtë dhe është shumë hot mbi të gjitha. Kështu që uji i ftohtë është shumë i mirë. Tani unë ujin e ftohtë, verës unë lajm vetëm ujin e ftohtë. Pra në fillim ai procesi për të hequr atë gjën, domethënë, dhe qelizat e vdekura patjetër që duhet shkumuar sapuni me ujë të ngrohtë. Kuptohet, por pastaj pjesa tjetër është totalisht me ujë të ftohtë në verë. Kurse tani në pjesën e dimrit, unë bëj shplarjen me ujë të ftohtë. Nuk është që lajm komplet me ujë të ftohtë dhe kokën nuk e kam larë me ujë të ftohtë. Ka qenë vetëm pjesa e trupit. Është një anticelulit shumë i mirë, madje mund të ndaj një eksperiencë shumë shkurtë këtu e mirë. Ose kur isha vitin e kaluar isha në mosk, ti ke qenë ndër të parë që ke komentuar po çdo atje moj gocë. Në Rusi. Isha në Rusi në mosk dhe kam ndërtuar plot 10 ditë. Dhe zbulova një gjë, thosha ore si këto ruset kaq të bukura, po pse s'kan celulit këto ruset? Dhe shikoja që aty ishte mini fundi, domethënë, edhe thashë zbulova sekretin e ruseve që s'kan celulit se dali në minus 18 gradë me minifund dhe ashtu dola dhe unë. Po. Kështu që u lavë ujë sotëm sekret, pra, unë me ujë sëftot pas taj ta është okej, okay, ruset kanë të drejt ta i smeni kanë të drejt, biri djola ta është. Po mirë, unë e di që ata pinë vodka, pra ne po pinë, pinë vodka po pa ti, mirë, pinë edhe vodka por tani ata burat, nese nuk i pasha kishin celulit me të në drejtë. Fatkesish nuk i pashë. Okay. Por që një ndër sekretet se edhe kam biseduar me disa ruse aty ishte i ftohtë, padyshim. Që nuk kanë celulit. Djola më kërkoi në ëmbëlsirë fëmijët, çfarë ti bëj? Bëj ëmbëlsira me fruta, me miell integral, nëse duan patjetër ti bësh një biskot ose diçka, mund të bësh një biskot me bajame, me tërshër, me mjalt, ka receta shumë të mira. Kjo pas ka kaluar, për të gjitha ata që janë interesuar për Djolën, mund të shkojnë tek mësimet e Djolës edhe mund të lënë një takim te ISE klinik. Se shoqëtë dikë tjetër që është ashtu që kërkon të takoj Djolën. Kjo thotë kjo që ka mirë fare kjo. Ke pika ujë me uthull molle. Po, shumë i mirë. Po i futë edhe i sot buke. E mi shiko, se jo, të natës. Jo, me uthull mos të kërcet stomaku. Mos bëni gapa. Kam mungesa të vitaminës D, fillova suplement, për e theje këtë. E tham të, e tham e lëdurë. Okej, spirulina. Ore, qa është kë spirulina? Unë i kam bërë një poezi spirulinës të libri mësimet e Djolës. Spirulin, me spirulin,
që na shërove anemin. Okay. Është algë deti, është ka efekte fantastike, është ushqimi që po studion NASA, mirë, edhe ma NASA nuk do marri kështu patëllxhan domate me vete, por merë spirulin, sepse 1 gram spirulin në vlerë nutritive është e barabartë me 1 kg fruta dhe perime. Oo. Që, ose ja. Fruta. Jeshile. Okay. Jo, janë si pudër, janë si pudër. Super fruit, mos janë këto super fruit, ja? Super fruit, është, super fruit. Ah, super fruit, ah, okay, perfect. Po, po, po. Po sheqeri i kuq, a mund të përdoret në vend të sheqerit bark? Shikoj që ka sheqer kafe di, po kuq? Çe skandal. Unë për vete jam për mjalt, kur marra bie dhe fruta, që të merret sheqeri, kaq. Tjerat pastaj janë ekstra, po. Bir apo verë të kuqe, thot Dela, nuk më lëre hat kjo vajzë. Një dhe të shkurti, kjo është avokati Miklin, që ka futë këtu, po thonë se si të hashën dhe të shumë. Ky, disa avash ha kjo, pu nesh për drek me këtu të kap darka. Edhe kjo që ka maru akoma atë dërbjat në parë. A dhe përgjigjemi Delës, unë jam të vera e kuqe. Nuk është që... Nuk konsumoj alkohol, në fakt, shumë rallë, ose ndoshta për foto. Po për ndryshe nuk konsumoj alkohol, po pa dyshim nëse do të zgjidhja, do zgjidhja verën e kuqe. Po për këtë refluksin në stomak, e, mire ka këtë, që bëhet për këtë refluksin? Për refluksin në stomak, lën karote. Lën karote, vaj kokosi edhe jo të skuqura. Këtë vaj në kokosi të kemi çdo recepti, e? Është shumë i mirë në fakt, është mirë. Është shumë i mirë, po. Atëherë mirë. Se e shoh që ka, domethënë pyetje e pafundit dhe po më shumë bëjmë një tjetër, bëjmë vetëm për këtë punë. Po. Po, kuptoj. Kështu që ata të cilët kanë pyetje mund të shkruajnë tek mësimet e djolës në Facebook ose në Instagram edhe mund të më shënojnë për çfarë do lloj problematike që ata kanë, nëse duan që të më takojnë, mund të lënë një orar tek IS Clinic, edhe mund të caktojnë një orar caktuar për konsultat nutricionale që ne mund të bëjmë, mund të vinë edhe të bëjnë analizat aty nëse dëshirojnë, mund të vinë të bëjnë edhe hidrokolonoterapinë ose pastrimin e zorrës së trashë gjithashtu, e cila është një metodik, ne themi që është e fundit, por në fakt kjo është metodike e përdorur me metoda shumë primitive nga Hipokrati, edhe ajo që mund të them për fund është vërtet kujdesuni për veten tuaj, për trupin tuaj, sepse është ai, trajtojeni si një tempull, sepse është ajo gjëja që do ta merrni me vete kudo, është shtëpia që nuk që duhet t'jepni një kujdes maksimal. Edhe për çdo gjë tjetër pastaj ne shihemi në televizion. Fantastike Djola, falenderoj shumë për gjitha këshillat të ndjekin faqen sepse gjithmonë botoj edhe postoj informacione nga literatura të ndryshme. Kështu që faleminderit shumë, Ermir, u kënaqa. Thank you. Un dy gjëra dua. Nëse do të ftoj prapë do na vish? Me kënaqësi. Në kësi, perfekt. Thank you. Dhe dyta, na dhe një ofertë 50% skonto për mësimet e djolës. Po për kremin që hahet, ka ndonjë ofertë? Po, edhe për kremin që hahet, do bëjmë ofertën nga 24 orë. Sa ofertë ka 24 orë? 24 orë. Atëherë normalisht çmimi i dy kremrave është 55 euro, do t'i marrin me 45 euro. Centin. Nga 55 në 49, super. Mirë, Djola, të falenderoj shumë, ishte shumë e këndshme dhe ke thyrë rekord. Faleminderit. Dhe imaginoj që po iki para kohës, sepse pyetjet vazhdojnë. Po pra, domethënë është fantastike. Kënaqësi, faleminderit shumë, edhe përshëndetje familjen tënde të mrekullueshme, ma përqafo Inën shumë fort edhe gocën. Thank you. Faleminderit të gjithëve. Faleminderit. Natën e mirë. Natën.